Po përshëndetje Klodi, siç po shikoni, deputetët dhe qytetarët janë nisur për të bllokuar kryqëzimin e Çermës, pas bllokimit të Milot edhe në Vorë, është bllokuar dhe aksi Çermë nga protestuesit e Partisë Demokratike. Si shikohet, po lënë makinat e fundit kaluan, ndërkohë që krahu i kundërt është bllokuar totalisht. Qytetarët kanë dalë në rrugë dhe kanë nisur protesta e tyre për të bllokuar rrugën. Pra, pjesëmarrja, nëse mund të flasim deri në këto momente, Sonil? Ka mjaftueshëm njerëz për të bllokuar të dy anët e korsisë makinave, Klodi, se nuk mund të flasim për shifra. Qartë, po patjetër, do të jetë një lloj bilanci që i takon dhe institucioneve tjera për të marrë me këtë çështje në rastin konkret të opozitës. Falenderoj për momentin Sonil Frashëri. Shkojmë edhe një herë në kryqëzimin e Milotit dhe Elvis Hila është sërish drejt për së drejti. Elvis, është bllokuar tashmë aksi në këtë nyje? Po, Klodi, në kryqëzimin e Milotit, tu në kryqëzimin pra të rrugës Kombit, me konkretisht është bllokuar segmenti rrugor, janë me 10 qytetarë nga zonat verind-lindore të vendit, pra qarqeve të veriut, të cilët kanë bllokuar këtë segment rrugor, siç duket edhe nga pamjet, por edhe aktualisht që ne flasim, vijojnë të vinë qytetarë të shumt pra për të bashkuar kësaj proteste, e cila sipas informacioneve. Kjo pra ishte situata edhe në kryqëzimin e Milotit, është bllokuar qarkullimi i autometeve. Shoh gazetarin Everest Deda, i cili raportoi më herët edhe për bllokimin në rreth 15 minuta më herët rrugës, të dyja rrugëve dytësore dhe të autostradës, po ashtu për të penguar qarkullimin e autometeve në këto dy segmente nyjekyçe që lidhin zonën e Durrësit me kryeqytetin. Po Elvis, po thoje pak më herët që tashmë i paraprin kësaj proteste dhe deputetë të opozitës, apo jo? Me dëgjon, Klodi? Po, tani të dëgjoj. Në fakt janë edhe deputetë opozitës, të Lëvizjes Socialiste për Integrim, si dhe të Partisë Demokratike, deputetë qarqeve veriore, të cilët janë bashkuar kësaj proteste së bashku me qytetarë të shumë që aktualisht pra e kanë bllokuar aksin rrugor pranë kryqëzimit fush Milotit, çka do të thotë pra që ka një bllokim të tashmë të lëvizjes automjeteve në drejtim të Tiranës. Nuk dihet se sa do të zgjasë kjo protestë, por sipas informacioneve pra edhe nga opozita, qytetarët do të qëndrojnë në këtë vend deri rreth orës 13, ndërkohë që ka edhe forca të shumta policie në gjithë këtë zonë, të cilët po monitorojnë në vazhdimsi situatën pranë kryqëzimit të fush Milotit. Duhet theksuar fakti se në këtë pjesë janë qytetarë që kanë ardhur nga zonat veriore të vendit, të cilët po protestojnë dhe kanë bllokuar pra këtë segment rrugor pranë kryqëzimit të fush Milotit këtu në Kurbin. E qartë. Faleminderit edhe një herë Elvis Hila, drejt për së drejti në komunikim të radhës, pasqyrojmë hap pas hapi edhe gjendjen se si është pra në 4 pikat kryesore ku është përqendruar kjo protestë e ditës së sotme. Kemi edhe një herë kolegun Everest Deda drejt për së drejti nga kryqëzimi në zonën e Vorës. Përshëndetje edhe një herë, Everest. Përshëndetje, Klodi. Prej rreth 10 minutash këtu tashmë qarkullimi është paralizuar. Protestuesit ndodhen në autostradë, por edhe në rrugët dytësore. Ka mjaftueshëm protestues për të bërë të pamundur qarkullimin e automjeteve, ashtu si që thash ka rreth 10 minuta që trafiku është bllokuar, tashmë në të dy krahat e autostradës vargu i automjeteve ka kaluar pothuajse me kilometra, por ajo çfarë të bën përshtypje është se edhe drejtuesit automjeteve e kanë marrë me mjaft qetësi, pra nuk ka asnjë lloj konfrontimi, asnjë lloj rezistence, duhet theksuar, për të tentuar për të kaluar apo për të kaluar turmën e protestuesve. Gjithçka është e qetë, ka deputet Partisë Demokratike të cilën ndodhen mes protestuesve, janë kryesisht deputetët e qarkut Tiranës dhe të Durrësit, ndërkohë që për pak minuta pritet që protestës këtu në Vorë t'i bashkohet edhe kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, i cili do të mbajë edhe një fjalim për protestuesit. Ashtu si që thash, gjithçka është e qetë, janë protestuesit të cilët her pas here drejtojnë thirrje për largimin e kryeministrit Edi Rama, duke nisur edhe me thirrje kundër taksave në akset kombëtare
Kjo, do me thënë, duhet theksuar debat që nisi me rrugën e Kombit. Në këto momente, po më njohton pasi e kam pak të vështirë që të shikoj për te, turmës i është bashkuar kryetari i opozitës, zoti Lulzim Basha, është në... Po, i është bashkuar zoti Basha, ndoshta nga moment do të kemi një komunikim me zotin Basha. Shojmë pamje me dronë në veres, më duhet të ndërpresë vetëm për pak sekonda, pasi duhet shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, mos u largoni nga Ora News, dhe informojmë hap pas hapi mbi gjithçka ndodh në këtë protest në formë mosbindje civile. Kthehemi vetëm pas pak publicitet. Qëndroni me Ora Prej rreth 20 minutash edhe qarkullimi automjeteve, shohim zotin Basha, i cili sapo është bashkuar protestuesve në këtë mënyrë të protestuarin në formën e mosbindjes civile, me shumë gjazë të ketë deklarat për mediat. Zotin Basha më herët kemi parë të instaluar edhe fonin për kace, çka do të drejtohet qytetarëve fillimisht atyre që janë pjesëmarrës në këtë aks rrugor, por patjetër për ta përçuar atë edhe tek mbështetësit e tjerë, të cilët prej orëve të para të mëngjesit të sotëm kanë dalë në rrugë për t'ju përgjigjur këtij reagimi që është i dyti në harkun kohor të më pak se një javë. I pari ishte i centralizuar në rrugën e Kombit, atje ku pam edhe një lloj reagimi të dhunshëm për plasje fizike mes forcave të policisë dhe qytetarëve që protestuan, teksa këta të fundit dogjën edhe sportelet e ngritur posaçërisht për të paguar tarifën e vendosur pak kohë më parë nga qeveria, tarifën për mirëmbajtjen e rrugës së Kombit për gjithë ata përdorues automjetesh që kalojnë aty. Ndërkohë, raportimet janë të shumta nga kolegët tanë, teksa bëhet e ditur se janë raportuar raste në Milot, ku është parë e nevojshme që të hapet rruga për makinat e ndihmës së shpejtë, ambulanca në rastin konkret, janë treguar mirëkuptues protestuesit për t'i hapur rrugë pra edhe kalimit të automjeteve që përdoren për shërbim të qytetarëve, për shërbim emergjente, kryesisht siç janë zjarfikset apo edhe ambulancat. Janë këto pamjet në disa nyje kyçe ku është përqendruar protesta, ndërsa në anën e djathtë sipër ekranit janë pamjet nga godina e parlamentit, atje ku mazhoranca do të zhvillojë sipas rendit të ditës dhe sipas përcaktimit kalendarit punimeve. Ka filluar, në fakt shohim zotin Ruçi drejt për së drejti në seancën e parlamentit, ku vetëm mazhoranca është e pranishme, është refuzuar pra kërkesa zyrtare opozitës për ta shtyrë seancën e sotme në orën 18 për t'i dhënë mundësi edhe deputetëve të saj për të qenë pranishëm në debate dhe në diskutime, por është hedhur poshtë nga kryetari i kuvendit dhe ka vijuar me parashikimin ashtu si shpritej në orën 10 fiks për nisur këtë seancë të ditës sotme, ku kolegja Fiorella Beleshi pak më herët raportoi edhe për rendin e ditës. Janë disa pika ku një ndërtoi ishte edhe çështja e kodit etik të deputetëve në Parlamentin e Shqipërisë. Deri në këto momente situata 2 minuta pas nisjes zyrtarisht të protestës paraqitet e qetë, me deputetë opozitës që kanë shkuar në mbështetje të qytetarëve, duke qenë pranë tyre në zonat elektorale që ata mbulojnë nga veriu
në jug të vendit me 4 akset kryesore në Milot, në Vorë, Elbasan, Lushnjë, po ashtu edhe janë këto 4 nyjet kyçe që janë cilësuar akse kombëtare dhe që lidhin qytetet të ndryshme të vendit me Shqipërinë, por edhe me zonat me Tiranën, por edhe me qytetet të tjera të vendit tonë. Situatë e qetë me masa policie për të siguruar mbarvajtjen në normalitet dhe pa problematika të kësaj proteste që është paralajmëruar të paktën sipas deklaratave paraprake deri në orën 13, pra 3 orë tubim, 3 orë bllokim, paralizim të qarkullimit. Pjesëmarrja në grumullimin e palishme dhe nenit 293 të kodit penal. Pengjimi i qarkullimit të mjetit transportit përbën vepër penale. Të nderuar qytetarë, në bazë të ligjit numër 8773 datë 23/4/2001 për tubimet duhet të shpërndani pasi tubimi i palishëm. Në rast të kundërt, për shkelësit e ligjit do veprohet në procedimin penal. Mos provokoni, atje. Nderuar qytetarë, largoni nga rruga, bllokimi i rrugës ka probleme për qarkullimin dhe lëvizjen e lehtë të shtetës së Mos provokoni, dilni atje. Ju lutem runi qetësim. Ja të rrit shumë Pasi qetësim. 262 të kodit penal. Dilni atje, mos Organizimin e provokoni. pjesëmarrjes në manifestimet palishme. Mos provokoni. Dhe nenit 293 të kodit penal. Provokoni. Pengjimi i qarkullimit të mjetit Mos provokoni. Lodi, në fakt policia po bën thirrje që qytetarët ka nisur në fakt. Qarë shtu reagimi qytetarëve në pas thirrjes. Manjola, mund të spostohesh në një krah tjetër të rrugës, janë këto pra pamjet mashinë qytetarëve pas thirrjes së forcave Kanë të fakt përplasje mes policisë dhe protestuesit. Pas thirrjes që policia bëri për të shpërndar pasi konsiderohet si tubim i palishëm. Shojmë edhe deputetin e Partisë Demokratike, nëse mund t'i shkëpusim një deklaratë e di që është. Policia bëri thirrje pak minuta më parë që protestuesit të shpërndajnë për shkak se bllokimi i rrugës është vepër penale dhe për këtë duhet mbahet përgjegjësi para ligjit, ndërkohë që ka pasur disa përplasje mes efektive të policisë dhe protestuesve. Ndërkohë zoti Sfaia po tenton sërish të komunikojë me efektivët e policisë që bën pak minuta më parë thirrje për shpërndarje. Tash mua afrohet dhe zoti Noka për të kërkuar. Po, Manjol, nëse do ketë mundësi për të komunikuar dhe me vetë deputetë e Partisë Demokratike të cilët janë duke negociuar me policinë, përse është konsideruar si tubim i paligjshëm, është marrë leja për kacet për këtë? Zot, hajde na arrestojmë darkë. Zot arrestojmë darkë, kurvat. Trafikon të drogës, ku i keni? Ç'a kërkoni këtu? zoti Noka, i quani provokim, në fakt është kërkuar largimi juaj. Në fakt unë kam komunikuar me oficerët e policisë dhe ja u kam bërë të ditur gjithë planin dhe nuk është e nevojshme që ata të vinë të provokojnë qytetarët. Pasi ja marrë vesh me ta, kam biseduar me ta, unë së bashku me përfaqësinë, kështu që çdo ardhje e tyre futje në turmë me policëve është provokim i qëllimshëm i qytetarëve. Qytetarët janë drejtën e tyre për të protestuar. Qeveria ka shkel shtetin me 2 kromë, ka uzurpuar shtetin dhe ka shkel ligjin, kështu që në momentin që qeveria ju hip në shpinë qytetarëve, qytetarët u linë drejta të reagojnë dhe të mos i bindën kësaj qeverie, sepse nuk është qeveri qytetarëve, është qeveri banditëve. Kjo dihet tashmë. Dhe nuk ndalemi në këtë rrugë. Domethënë do të vazhdoni të merren me policia, të merren me kriminalat, me ato që bëjnë me trafikantët e drogës, me sa i mirë ta hirin me çdo qeveritar të korruptuar, jo me qytetarë të thjeshtë që protestojnë për drejtat e veta, për uljen e taksave, për varfërinë ekstreme, për uljen e kriminalitetit, për ato qindra e mira shqiptar që largohen e lajnë vendin. Kjo është përpacor. Policia nuk duhet i provokojë qytetarët me veprime të tilla. Edhe herë i kërkoj të rrinë në distancë, ta mbikëqyrin nëse duan. Qytetarët janë po tregojnë një qytetari ekstreme në këtë protestë. Po kërkojnë absolutisht asnjë gjë më tepër se drejtën e tyre. Edhe një herë. Faleminderit. Klodi, kjo është pra për të shpjeguar pak situatën, domethënë efektivët e policisë bërën thirrje pak minuta më parë duke quajtur tubimit të palishëm, duke thënë që bllokimi i rrugës, bllokimi i trafikut në këtë
arterje kryesore të qarkullimit për bën shkelje të Manjola, paralelisht me këtë, Manjola, ndërkohë që je duke raportuar, ne pam edhe kalimin në Milot, siç e raportove edhe më herët, të një autoambulance, pra ja shohim janë këto pamjet ku protestuesit janë treguar të mirë kuptues sa i përket automjetet e emergjencës, si në rastin e autoambulancave, ashtu edhe në shërbimin zjarfikës, kanë qenë të gjithë bashkë qytetarët kur i kanë hapur rrugën në fakt automjeteve të tilla për të lejuar qarkullimin, ndërkohë që në hyrje të rrugës së Kombit, po ashtu edhe në aksin tjetër që lidh kryeqytetin me zonat Lezhë, Shkodër është totalisht i bllokuar, nuk ka pankarta, ka vetëm thirrje ramaik dhe në momentin që ju pat pak më parë ku nga efektivet e policisë është kërkuar largimi dhe që nga deputetët e opozitës, zoti Noka, zoti Spahia, që kanë qenë në komunikim me efektivet e policisë, është kërkuar largimi, qëndrimi në distancë sepse sipas tyre përbën provokim. Në fakt, Manjola, ti po shikon nga afër këtë situatën në Milot dhe policia paralajmërojnë në farë mënyrë protestuesit që largohen pasi në të kundër do të ketë edhe masa ndëshkuese. Nëse do të jenë masa ndëshkuese për t'i larguar me forcë nga rruga këtë nuk e dim, por gjithsesi a ka forca të shtuara dhe të specializuara? Unë shoh vetëm kam përshtypjen përveç efektive të qarkullimit të cilët janë të pozicionuar pak metra më tej, nuk ka përforcime, le themi, nuk kemi repartin Shqiponja, nuk kemi forcat e ndërhyrjes shpejt. Vetëm ka qenë një thirrje nga efektivet nga uniformat blu. Lulzim Gjoka, operator, po më ndihmon fakt për këtë panoramim, është vetëm ky prezenca efektive të policisë dhe një thirrje bër pak më parë me megafon duke cituar ligjin në fakt, duke thënë se tubimi sotëm është i palishëm dhe se duhet të zhbllokojnë në këtë arterje kryesore pra të lëvizjes së automjeteve, ndërkohë që nga ana tjetër protestuesit vijojnë të qëndrojnë në dy, sepse janë ndarë në dy, le themi në dy pjesë. Një pjesë e protestuesve ka bllokuar pjesën e hyrjes në rrugën e Kombit, ndërkohë që një pjesë tjetër e protestuesve ka bllokuar aksin nacional Tiranë që të lidh me zonën e Lezhës, pra me qarkun Lezhë dhe qarkun Shkodër. Zoti Nokën, unë shoh që vijon sërish të komunikoj me protestuesit pas asaj përplasje pak minuta më parë dhe sipas zotit Noka do të vazhdohet, pra do të mbështetet kjo protestë, ata e quajnë protestë të qytetarëve, do të vijojnë të qëndrojnë këtu, pra duke bllokuar këtë arterje, le themi, të rëndësishme të vendit, duke i kërkuar gjithashtu uniformave blu që të mbajnë distancë sepse quhet provokim i radhë. Dhe sipas zotit Noka ka pasur komunikime mes tij dhe efektivet policisë në lidhje me, le themi, zhvillimin e sotëm të kësaj proteste. Përveç incidentit që pam, nuk ka pasur të tjera raste, nuk ka pankarta, ka vetëm flamuj kuqezi dhe vetëm thirrje ramaik. E qartë. Po, kjo është pra situata. Klodi, në fakt që një tjetër qytetar është duke Kimi bashkë komi kjo rruga ka bashku Sali Berisha. E do t'jetë histori për ne, pra ndaj i baj thirrje gjithë popullin shqiptar. Unë jam Hasi, ka marrë me protestu në mënyrë paqësore. Edhe i baj thirrje gjithmonë popullit Hasit, Kuksit, Tropojës, e gjithë shqiptarët protestojnë në mënyrë paqësore. Na ka provoku policia ditë, pra ndaj thot e më dorën zemër Derama, ku ka zemër ai? Na 100 jetë kemi bërë luftë 100 jetë me çliru Kosovën. E mënyrë paqësore me nu taksin vëllezërve tonë, gjakit tonë, prandaj gjithë bashkohemi këtu për paqë, jemi poshtë Derama. Protestuesi në fakt për të kërkuar pjesëmarrje me gjëra dhe bashkime dhe janë të shumta raportime dhe situatat e raportuara në akse kryesore, Manjola, ndërkohë që jemi paralelisht në lidhje drejt për së drejti me ty, kolegja Ertila Dosti na raporton se në Elbasan protestuesit kanë djegur goma në shenjë proteste dhe revolte. Kjo janë pamjet të cilat do t'i servirin vetëm pak çaste më vonë kolegjia Euronews, pra në rrugën kryesore pranë Bradasheshit. Shqyr që u ba për të ka shku, ki po mundohet për të përqa, dhe ki popull nuk do të thot tjetër gja, vetëm duam buk, dhe post komunizmi, jo këtë, nes kemi buk, duam buk, post hajdutat kriminalat, ne nuk kena nevoj vetëm për ligje, a e paskar pushtetet vetëm për ligje, se ne na tha, ujtin e ka dhënë zoti, dritën e ka dhënë zoti që në pagu pare, naftën e ka dhënë zoti, po mytë fjerin, po mytë Shqipërin nafta, dhe tani hajduti, po vjena merë dhe vezët aty, ke ka fazi pulave, post hajdutat e Shqipëris. Nga Shqipëria. Përshëndetje.
taksave, për holliqet, për hajdutliqet, për maskalliqet, për vendin që po digjet, për vendin që po vëtët nuj, nuk dihet se kur do të vje kjo kohë, që do dalim nga kjo situatë, që do dalim nga kjo mikrobi madhë, nga një mikrobi vjetër, që nuk ka gjë tjetër, vetëm vetë vasje, pa punësi, rinia po zhduket, rinia po largot nga vendi, panaj, i bajthirje, jo si parti, jo si parti demokratike, jo si parti socialiste, por si popull, si kom, si një të bardhor, si grup të këpardhor. Rof populli, rof demokracia vërtet, rof qeli kërë talë. Tirjet e protestuesve prah, ndërkohë shohim, kjo është edhe situata e raportuar në kryqëzimin e Bradasheshit. Po, kemi në këto momente drejt për së drejti kolegen Nertila Dosti. Nertila, shohim pra ke serviru këto pamje në këto momente. Çfarë do me thoni ka djegja e gomave dhe pse ka ardhur? Pati ndonjë lloj situate dhe pak kënaqësi nga ana e protestuesve për plasje apo çfarë? Jo, Klodi, duhet thënë që deri më tani nuk ka pasur përplasje midis protestuesve apo midis forcave të policisë që po garantojnë mbarvajtjen e kësaj proteste edhe pse e cilësuar si të lishme. Në fakt ka qenë në skenarin me sa duket të protestuesve që mbështesin Partinë Demokratike dhe LSI-n pra opozitën që të veprojnë në këtë mënyrë. Janë disa goma që po digjen në mesin e rrugës që të çon drejt kryeqytetit, ne ndodhemi shumë pak ndodhemi pranë rreth rrotullimit që banorët e quajnë të Shijonit, që ndan dy rrugët që të shkojnë drejt Tiranës, Pjetrën edhe Tiranës, po. Janë duke hedhur gjithashtu edhe tymse, ashtu sikurse mund ta shohim tymse me ngjyrë blu dhe gomat janë ndezur në mesin e rrugës për të mos lejuar qarkullimin e autometeve, sepse ka pasur dhe një situatë me një drejtues mjeti i cili ka tentuar që të kalojë pas orës 10 në këtë aks, por ata e kanë ndaluar dhe për të mos lejuar edhe mjetet e tjera të qarkullojnë që ndërkohë po presin në radhë në fakt në anën tjetër të rrugës po digin edhe gomat. Por nga ana tjetër, përveç gomave që po digjen, duhet thënë që protesta është e qetë dhe qytetarët po fijojnë po mblidhen ende, po grumbullohen ende. Ndërkohë pretendime sa i përket drejtuesve të autometeve dhe lloj përplasje verbale ka pasur të tilla situata? Është regjistruar vetëm një përplasje verbale e pak minutave më përpara, ashtu sikurse e thash një drejtues mjeti ka tentuar që parapriun pas djegje e gomave. Po, dhe më pas ka ndodhur edhe djegja e gomave, ashtu sikurse mund ta shohim. Të pranishëm janë edhe deputet të Partisë Demokratike deri në këtë momente. Unë ende nuk kam parë që të mbrin përfaqësues të Lëvizjes Socialiste për Integrim, edhe pse është njoftuar që ata do të jenë të pranishëm. Më herët deputetët e Partisë Demokratike kanë thonë që nuk do të mbajnë ndonjë fjalë gjatë protestës, e cila është parashikuar që të zgjat 3 orë. Ata do ja lënë fjalën qytetarëve, të cilët do të mund të shprehin pak kënaqësitë që kanë për taksat, për tarifat. Ndërkohë që po raportojë Nertila vetëm pak çaste më parë përmes pamjeve, mbulimin e pamjeve dhe zonjë Kryemadhi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, pra pikërisht në qytetin e Elbasanit, për qenë pranë protestuesve dhe këtij tubimi të veçantë në llojin e vet të përkthyer ndryshe në mosbindje civile, pra pikërisht në kryqëzimin e Bradasheshit. Kjo ishte situata problematike në fakt, çështja e djegjes së gomave në rrugë dhe mund deri diku të shmangej kjo lloj situate. Gjithsesi rëndësishme është që gjithçka të përfundojë pa incidente dhe pa problematika të theksuara. Everest Dedaj është në Vorë, atje ku zoti Basha ka shkuar që në orën pak para orës 10 për të qenë mbështetje të qytetarëve. Everest. Në fakt gjëmë edhe në sfond muzikën e vendosur nga fonia ku patjetër do të ketë një deklarat dhe fjalë mbështetje protestës dhe të këtij tubimi nga zoti Basha, ndërsa në anën e djathtë poshtë ekranit shohim diskutimet vijojnë nga ana e deputetëve të mazhorancës në sallën e parlamentit vetëm ditën e sotme. Shohim pra zonja Kryemadhi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Bradashesh, atje ku raportua edhe situata pak më parë djegjes së gomave nga qytetarët, të cilët kundërshtuan edhe një drejtues automjeti për të kaluar dhe në shenjë bllokimi
i vun flakën me benzin gomave në mes të rrugës. Ndërkohë, një tjetër situatë më herët u raportua edhe në Milot, një lloj përplasje e vogël, por gjithsesi Ndërkohë kemi drejt për zgjedhje është deputeti i Partisë Demokratike, Ngelej Dalibej, Solil Frashëri në Lush ndodhen e ndjekim deklaratën e tij. Dëshpëruar primerimin. Kjo është protestë e njerëzve të cilët nuk vjedhin si Rama, të cilët nuk merren me drogë si Samir Tahiri. Nuk vjedhin si Beqa Arben Ahmetaj. Këta janë njerëz të cilët duan vetëm punë. Këta janë njerëz të cilët duan liri, dhe këta njerëz nuk është se kanë një plan me orar. Këta njerëz duan që të vazhdojnë gjithkohës, thjesht dhe vetëm për të fituar lirinë e tyre. Kanë dalë thjesht për të mbrojtur atë çfarë Zoti u ka dhënë, për të mbrojtur jetën, lirinë, të drejtën e gojës. Për këtë arsye, plani ky është të largojnë një orë më parë, të refuzojnë një orë më parë, pikërisht këtë qeveri që i grabit, këtë qeveri që i zhvat, këtë qeveri të babzitur, që po merr edhe shpirtin. Për këtë arsye, ju e shihni, janë njerëz të cilët me edukatën më të lartë qytetare, duan të tregojnë vetëm një gjë, që refuzojnë këtë qeveri, ka fillimi në fund. Ky është plani shqiptarëve, i cili nuk ka asgjë të përbashkët me planin e Edi Ramës. Me planin e tij për të marrë edhe pikën e fundit të gjakut. Plan që shqiptarët duan të fitojnë lirinë. Si këtu e 27 vite më parë. Është e njëjta situatë, një regjim autokratik është duke u vendosur, këta njerëz e kuptojnë, këta njerëz e ndjejnë, këta njerëz po e vuajnë në lëkurën e tyre. E për këtë arsye, ky është hapi i parë i mosbindjes civile. Mosbindja civile do të thotë të respektojnë lirinë e tyre. Ky është sentenca, kjo është parulla, kjo është ata çfarë këta njerëz duan të tregojnë këtu nga Çerma për ta dëgjuar veshët deri tani të mbyllura të qeverisë. Nisur nga pritshmëria, a duhet të ketë organizime të tjera Partisë Demokratike dhe do të ketë? Duhet të sqaroj një gjë. Ky është një organizim i publikut, i qytetarëve. Opozita, Partia Demokratike dhe partitë e tjera të cilët kanë detyrën të tyre morale dhe politike t'i mbështesin, t'i jenë në krah të tyre. Do të jetë, siç është dhe sot, ne nuk do të bëjmë kështu organizime politike të natyrës për t'i orkestruar, sepse kjo nuk do të ishte gjë tjetër veç se një lloj manipulimi i gjës. Jo, ne do të jemi në krah të tyre, për një arsye të thjeshtë. Njerëzit sot janë të mbushur me revolt, njerëzit sot janë të mbushur me refuzim, njerëzit sot nuk do duhet të manipulohen në sinqeritetin e tyre, nuk do duhet të bien në një lloj hipokrizie politike, e për këtë arsye të jemi të qartë për këdo. Kjo është një thirrje që gjithë secilit i ngaburuar nga shpirti, nga zemra. Ne do të jemi në krah. Ne do të jemi në krah sepse është detyrë tek e fundit minimalja e opozitës për të qenë me njerëzit. Thirrja e publikut me gjitha, e opozitës në krah të tyre, është që syt, qorr dhe veshët shurdh të qeverisë të kuptojnë, të lexojnë këtë revolt të këtyre njerëzve. Në çfarë formash të tjera mund të vazhdojë kjo mosbindje civile? Atë e di publiku. Atë e di publiku i cili do të zgjedh mjetet e veta proporcionale për të fituar lirinë. Edhe për të fituar lirinë, çfarë lloj sakrifice e publikut është e justifikuar dhe është proporcionale. Faleminderit. Po ishim në këtë deklaratë drejt për mediat nga kryqëzimi në qytetin e Lushnjës, zoti Dalibej, deputeti i Partisë Demokratike, i cili tha se opozita sot është në krah të qytetarëve, pasi sipas tij ata e kanë organizuar, ndërkohë zhvendosin drejt për së drejti Milot. Edhe sekretari i Sindikatit Arsimit të gjithë mësuesave që vendi juaj është këtu. Nëse në gjakun ton ka një gram dëshirë për të qenë mësuesa, për të dashur profesionin, për dashur fëmijët, për dashur ardhmen e Shqipërisë, sepse arsimi i dim është një në kolonat bashkë komit, duhet të jemi çdo dhe ta detyrojmë këtë qeveri t'i japin vendin e merituar arsimit, t'i japin vendin e merituar çdo qytetar shqiptar. Faleminderit. Kjo deklaratat qëndrimet publike të qytetarëve të thjeshtë dhe përfaqësues të partive politike që mbështesin pra këtë protestë të ditës së sotme në një lloj mosbindje civile të artikuluar e tillë pak ditë më parë dhe që ka kulmuar pra. Ndërkohë shohim drejt për drejt zotin Basha, i cili
qëndron krah protestuesve, mbështetësve të kësaj protestet e ditës së sotme që ka nisur në orën 10 në 4 pikat kryesore, akset kombëtare të vendit. I jashtëligjshëm është regjimi privat kriminal i Tiranës. Protesta? Pyesni qytetarët. Nuk kam informacion. Policia e privatizuar e Edi Ramës do t'i kthehet popullit. Protesta është legjitime dhe e lishme. I paligjshëm është shteti privat kriminal i Edi Ramës. Nuk kemi kërkuar dhe nuk do kërkojmë kur leje për një protestë lishme. Me pas shorte. Pyesni qytetarët. Unë jam krah qytetarëve. Dhe gjithë opozita është në krah qytetarëve. Ky është një shtet që burgos popullin dhe let lije kriminalët. Për këtë qëllim Edi Rama ka privatizuar dhe politizuar policinë, prokurorinë dhe gjykatat. Ka kapur drejtsinë politikisht. E pa dje se çfarë ndodhi. Shtet rrethim për 23 kuksian, sikur të ishin terroristë. Sajmir Tahirin, Vangjush Dakon, Arber Çekajn, Klement Balilin, Habilajt, Ores Sotën, të gjithë lirë, të gjithë lidhur me drogën, me miliona euro të kapur, të gjithë në liri. Shkoni shpinë e Sajmir Tahirit dhe këtyre kriminalëve të tjerë, dhe shkoni shikoni shtëpitë e kuksianëve që janë në burg sot. Dhe e kuptoni që ky është një regjim privat kriminal. Është një band kriminale në pushtet. Dhe drejtësia e Edi Ramës është drejtësia që fut në burg popullin dhe mban të lirë kriminalet, kjo duhet marrë fund. Ndaj, sot jemi në krah qytetarëve që kanë vendosur të nisin protestat dhe mosbindjen civile. Do jetë në krah qytetarëve, siç është në krah qytetarëve, siç ishte dje në krah qytetarëve. Të gjitha alternativat janë të hapura, tani për momentin jemi në krah qytetarëve, do të vazhdojmë të jemi në krah qytetarëve në çdo hap që ata do të hedhin. Ç'lidhje ka zoti Fleckenstein me miratimin e aksionit qytetarëve. Koha e fundit kur kishim një gjerman kryet shtetit ishte kur ishte prit civil. Për takimin e Fleckensteinin kam një komunikat për shtyp, mund t'i riktheni, po, është e qartë se apo jo. Është diskutuar dhe I kam shprehur qëndrimet e mia. Dhe I ka të qarta. Po askush nuk pret miratim nga askush tjetër përveç popullit për aksionin që ne ndërmarrim. E vetmja gjë që ndikon procesin e integrimit të vendit është një qeveri kriminale e cila ka arrestuar reformën drejtësi, ka privatizuar dhe politizuar prokurorinë dhe gjykatat për të mbajtur popullin burg dhe kriminalët lirë. Në Europë nuk shkohet me një qeveri që arreston popullin. Sigurisht që do t'ishte udhës që sot të kishim këtu opozitën, e cila thot se është e motivuar nga një padrejtësi e madhe që lidhet me vendosin e pagesës në rrugën e Kombit, por fatkeqësisht opozita nuk është këtu, sepse nuk është e motivuar nga problemi I krijuar nga vendosja e kësaj pagese në perceptimin
e banorëve të zonës së Kukësit, por është e motivuar për të shfrytzuar këtë moment pakënaqësie legjitime të banorëve të zonës Kukësit në funksion të hallëve të ditura dhe të paditura të leadershipit të saj. Megjithatë, duke qenë se opozita nuk është këtu, unë nuk do të merrem me pset dhe sit e opozitës që e ka humbur rrugën dhe kërkon të tërheq sa më shumë njerëz në rrugën e saj pa kryer, por do të merrem me ato që është detyra jonë e ditës, shpjegimi me durim i çështjes që ka krijuar pakënaqësinë legjitime të banorëve të zonës së Kukësit. Dhe sigurisht, ajo që duhet përsëritur nga ana ime dhe nga ana e qeverisë, qysh në krye të çdo diskutimi për këtë çështje, është vetdia për përgjegjësinë time dhe për përgjegjësinë tonë për pamjaftueshmërinë e shpjegimeve dhe të sqarimeve lidhur me këtë çështje. Nuk kemi bërë sa duhet, jo sepse kemi qenë indiferent apo kemi lënë me vetdijen harres impaktin negativ që me të drejtë ka shkaktuar kështu siç është paraqitur dhe kështu siç është manipuluar nga të katër anët, vendosja e pagesës në shpirtrat dhe mendjet e njerëzve që banojnë në atë zonë, por thjesht sepse nuk kemi pasur intuitën e duhur për të kuptuar domosdoshmërinë e sqarimit të gjithë kësaj çështje përpara se sa të vendosej sistemi i pagesës. Pse nuk e kemi bërë? Çfarë intuite na duhej që nuk e patëm? Dhe pse kemi përgjegjësi, unë i pari, qeveria si e tërë, për akumulimin e kësaj pakënaqësie. Sepse pa dashur as pak të justifikohem, u kam kërkuar ndjes publike banorëve të zonës dhe do t'ja u kërkoj deri në fund sa herë do të flas për këtë temë, por jemi nisur thjesht nga praktika ndërkombëtare dhe duke qenë një eksperiencë e parë, nuk kemi qenë mjaftëshmërisht përgatitur për çfarë mund të krijonte një risi e tillë nga hyrpamja psikologjike për njerëzit e pa informuar sa duhet dhe pastaj edhe të vendosur në shënjestrën e të tjerëve, opozitës po jo vetëm, për të përdorur si mish për top për agjendat e tyre. Në praktikën ndërkombëtare, çka është e shkruar në kontratë, kërkohen 6 muaj pas vendosjes së
sistemit pagesës për të nxjerrë të gjitha të dhënat e nevojshme dhe për të trajtuar me një sistem të veçantë pagese për dëruesit e shpesht, që në këtë rast janë banorët e zonës. Kjo është shkruar në kontratë. Në fund muajit shkurt, unë jam ulur me Ministrin e Infrastrukturës, me Ministrin e Financave, dhe kam kërkuar fillimin e diskutimit me kompaninë për të adresuar pikërisht këtë aspekt. Sepse asnjëherë nuk ka qenë qëllimi dhe asnjëherë nuk është vënë në diskutim nevoja për të adresuar problematikën nga pozicioni i banorëve të zonës. Kjo është e shkruar në kontratë, nuk është një fjalë e thënë pas shfaqjes së problemit, por është një fjalë e shkruar në kontratë. Sidoqoftë, ne jemi duke vazhduar intensivisht punën për zgjidhjen e kësaj problematike dhe për krijimin e mundësisë optimale që edhe procesi i mirëmbajtjes jetike të rrugës kombit të garantohet, edhe problemi i banorëve të adresohet. Dhe në këtë aspekt, vendimi ynë është i qartë. Ne nuk do të fillojmë sistemin e pagesës pa dhënë zgjidhjen më të mirë të mundshme për atë zonë. Është një punë e vështirë, pasi në këtë proces kemi përfshirë dhe ekspert huaj që e thonë këtë. Është një punë e vështirë të parashikohet gjithçka përpara, duke mos pasur fillimisht rezultatet e 6 muajit parë që t'japin në dorë shifrat dhe flukset, por ne ja detyrojmë këtë të gjithë njerëzit e asaj zone dhe duke bërë më të mirën e mundshme, do të arrijmë, besoj, që ta lehtësojmë barrën e tyre në mënyrë të ndjeshme dhe ta bëjmë të funksionojë sistemi. Megjithatë, në këtë proces nuk është e rëndësishme vetëm që ne të kuptojmë ata, po është e rëndësishme që ata të na kuptojnë ne. Sepse nuk ekziston në këtë botë, nuk ka ekzistuar kurrë një udhëheqës apo një kryeministër apo një përfaqësues i zgjedhur i popullit që të vendosi pagesa me dëshirë apo nga qefi vet, që të vendosi detyrime që nuk janë të domosdoshme. Kjo nuk ka ekzistuar. Por kanë ekzistuar gjithmonë dy lloje drejtuesish, udhëheqësish, kryeministrash, përfaqësuesish. Ata që preferojnë të duartrokiten duke gabuar dhe duke ja lënë faturën njerëzve gjatë rrugës për të ruajtur rehatin e tyre në karrige, dhe ata që preferojnë të shahen duke bërë gjën e drejtë në funksion të
të nesërmes, unë hyte këta dytët. Midis duar trokitjeve, duke marrë me të mirë një grup interesi, apo një komunitet, apo një bashkësi tërë, siç bën të tjerët, që i lanë njerëzit ca të paguajnë e ca mos paguajnë, dhe paknajsis, apo dhe sharjeve, duke bërë sot një gjë që shumë kush mund mos e kuptoj që është e dura për nesër, unë kam zgjedh dhe do zgjedh gjithmonë këtë të dytën. Sepse ta shohësh greminën përpara njerëzve që udhëheq, dhe ta llogarisësh rrugën drejt greminës me gjatësinë e mandatit tënd, duke thënë, deri kur do jem unë, s'do jetë afruar greminat e këmbët e mia, dhe ta lësh popullin tënd, që pastaj të ballafaqohet me greminën, siç e lanë të tjerët përpara nesh, nuk hyn në raportin tim me njerëzit, dhe unë e konsideroj tradhti të interesit tyre dhe të fëmijëve tyre. Të mos ndrysh sot për ta mirëmbajtur rrugën e kombit. Dhe të zgjedhësh rrugën më të lehtë, duke i thënë vazhdoni se është falas për të gjithë, mund të fitosh kohë duke ndonjë rehat në këtë aspekt, por thjesht dhe vetëm zgjeron hendekun e të nesërmes dhe thellon greminën ku nesër do gjendet, jo vetëm ai komunitet, po e gjithë bashkësia jonë, dhe jo vetëm në funksion të një pagese që nesër do t'jetë shumë më e lartë, por edhe me pasoja shumë më të mëdha në ekonominë tonë. Historikun e dini, nuk duhet ta përsëris. Kur jam kthyer historikut dhe kur i kthemi historikut, duke ju thënë njerëzve që këta që sot kërkojnë që rruga tjetë pa pagesë, dje, jo vetëm e pranuan se rruga nuk mirëmbahet dot më, pa kontributet e përdorusëve të saj, po bën edhe një tender me 8.5 euro, që fatmirësisht dështoi, nuk e bëjmë për t'ju thënë që ne jemi më të mirë, se ne ju bëjmë të paguani juve më pak. S'ka lidhje kjo. E bëjmë për t'ju thënë që kjo rrugë nuk mirëmbahet dot. Ajo rëshqitje katastrofike që përpiu një pikë shërbimi përpara pak muajsh, sikur u hap dheu, është e para, por nuk është e fundit. Në rast se ne nuk ndërhyjmë për ta mirëmbajtur rrugën dhe në rast se ata që e përdorin më shpesh nuk japin kontributin e tyre. Ajo që të gjithë duhet kuptojnë, dhe këtu është përgjegjësia jonë që ta bëjmë kuptueshme, është se ne nuk i kemi rritur taksat, ne i kemi ulur taksat për 97% shqiptarëve. Por, fatkeqësisht, shumë njerëz sot e gjithë ditën e konsiderojnë taks pagesën e energjisë, e konsiderojnë taks pagesën e ujit, e konsiderojnë taks pagesën për çdo shërbim. Këto nuk janë taksa, këto janë kosto të shërbimeve, në mënyrë që shërbimet funksionojnë. Dhe natyrisht që kush është mësuar deri dje mos paguaj asgjë, nuk është i lumtur, nuk ka si të lumtur që sot duhet paguaj edhe dritat, edhe ujin, etj. etj. Por nëse u katandisëm që u katandisëm dhe humbëm 25 vjet
duke rënë pre e politikave dhe politikanëve që për rehatin e tyre, për karrikën e tyre, për jetëgjatësinë e pushtetit tyre, ja lanë të ardhmes problemet që ne hasim sot, nuk mundet më ne t'i lëm të ardhmes problemet që duhen zgjidhur sot. Dhe në aspektin konkret të kësaj rruge, kam dëgjuar krahasime që nuk kanë lidhje. Po filloj nga një teori. Në Zvicër paguhet një vinjet, një kartë e përdorimit të rrugëve. 40 franga edhe bredh gjithë Zvicrën gjatë vitit. Po, është e vërtet, por e paguan çdo njeri që ka makinë. A janë të gatshëm shqiptarët sot të paguajnë çdo vit për të gjitha rrugët e Shqipërisë, ndërkohë që sot shqiptarët vazhdojnë dhe adresojnë problemin e çmimit naftës? Sigurisht që nuk janë të gatshëm. Sigurisht që nuk mundet i faturohet çdo personi që ka i makinë një pagesë për gjithë rrugët e Shqipërisë, që ai nuk i përdor. Ndërkohë që po është e vërtet, ne kemi vendosur një taks, e vetmja taks e rritur për ata që kanë makinë, që janë përdorusit e rrugëve dhe që janë vendosësit më të mëdhenj të mjedisit, është taksa mbi karburantin. Është e vërtet. Por pyetja është shumë e thjeshtë. Nëse kjo taks ulet, ku dalin parat që merren nga kjo taks për të vazhduar dhe bërë gjërat e tjera? Do duhet një taks tjetër. Dhe aty pastaj do duhet taksohen gjithë me makinë pa makinë. Ndërkohë që çmimi i naftës sot që flasim, jo për meritën tonë, fare, por për konjunkturën ndërkombëtare, është më i ulët sot që flasim se sa ditën kur ne rritëm taksën. Dhe çmimin me që ishte konjunkturën ndërkombëtare e pa diskutueshme, njerëzit e paguajnë atëherë, sot e kontestojnë. Dakor? Mirë bëjnë që e kontestojnë. Por duhet i bëjmë gjithmonë vetes një pyetje. Si mundet ne ta bëjmë Shqipërinë që duam? Si mundet ne të bëjmë një shtet si të gjithë tjerët, nëse ne jemi të gatshëm që kur shkojmë në Maqedoni, paguajmë pa bërë nazër se s'kemi çfarë nazësh bëjmë. Nga 0,5 euro deri në 5,5 euro në varësi taksit rrugor. Kur shkojmë në Malzi dhe duam të hyjmë tunelin që shkurton rrugën nga Podgorica për Mbar dhe Ulqin, paguajmë 2,5 euro. Kur shkojmë për në Tivat, paguajmë 4,5 euro. Kur shkojmë në Greqi, nga Janina në Athinë, paguajmë 10 euro tjera. Kur shkojmë në Itali, paguajmë në çdo rrugë aq sa rruga Tiranë-Durrës do kushtonte 6.000 lekë. Se e them të? E them të për një arsye shumë thjeshtë. Këto detyrime, kur paguhen në vendin tënd, kanë vlerë 1.000 fish, sesa kur paguhen në vendet e tjera. Dhe nëse në vendet e tjera i paguhen pa bërë naze, në vendin ton duhet i paguhen me vetdije. Sepse ndryshe kostoja vetëm do të na rritet, e ardhmja do të bëhet gjithmonë më e shtrenjtë dhe gjithmonë më e largët.
Në rrugën Durrës Kukës janë investuar 1.3 miliard dollar. Historia e rrugës Durrës Kukës dihet, por është një rrugë që ka nevojë edhe për 200 milion euro tjera për të përfunduar. Tani, më lejoni t'ju them se këtu ishim, e bëm dhe një debat. Kryetari i opozitës që nuk ishte marrë vesh akoma, duke qenë ish ministri i transporti, duke qenë njeriu që drejton alternativën, se s'ka taks regjistrimi dhe taks qarkullimi. Ka dalë sot me teorinë që 200 milion që merren nga taksa qarkullimit duhet të shkojnë atje. Po mirë. Ai nuk e di. Dhe s'ka për ta mësuar. Por ja vlen të pyeten të gjithë. A e dini se sa paguan çdo vit arka e shtetit për borxhin e rrugës kombë? Sepse 1.3 miliard eurot nuk janë para që i kishte në arkën e shtetit qeveria e kohës, i harxhoi atje edhe historia mbaroi. Janë para të cilat u morën borxh. Dhe lejoni që t'ju informoj që 42 milion dollar janë pagesa e detyrimit principal dhe interesit që në vitin 2018 do të shkojë për rrugën e kombit. E dini sa është totali i pagesës së detyrimit principal dhe interesit që ne paguajmë çdo vit për rrugët e bëra me borxhe dhe lëna rrugëve nga Saliu? Është 110 milion dollar në vit. Është 110 milion dollar në vit me që paftësia dhe verbria kërkon që të na çojë tek ideja se taksa qarkullimit siç merret duhet shkojë atje. Po mirë, po borxhet që duhen paguar çdo vit, detyrimi principal, interesat, nga dalin, nga paguar. Dhe rruga e kombit ka 37% çdo vit të pagesës së detyrimit principal e interesit të Shqipërisë ndaj bankave, për i ku është marrë borxh për të ndërtuar atë rrugë, ku edhe u vodh, e u grabit sipas kontrollit shtelar shtetit e prokurisë. Dhe sot shqiptarëve që thonë shkoni merja një parat atyre që e grabitën dhe mos vini pagesë për banorët, ju them shumë thjesht, ne nuk jetojmë në sistemin e konfiskimeve që vendosen në mbledhjen e partisë dhe ekzekutohen nga qeveria në sistemin diktatorial. Ne jetojmë në një sistem tjetër. Dhe për këtë arsye po e bëjmë në reformën drejtësi. Dhe për këtë arsye janë ata sot rrugëve, duke përdorur për mish për top çdo shqiptar që ka i pakënaqësi, duke kërkuar çdo komunitet që ka i pakënaqësi, për t'i hedhur në zjarr dhe për t'i lënë pastaj shkojnë përballen me ligjin, ndërkohë që ata vetë kërcejnë, vallen në stacionin tjetër. Është drejtësia që duhet të bëj drejtësi. Nuk e bëjmë ne drejtësinë, nuk e bëj unë drejtësinë, nuk ka qeveria asnjë detyrim kushtetues dhe asnjë të drejtë mbi të gjitha kushtetuese që shkojë edhe të bëj drejtësi, kap këtë dhe kap atë. Kujt më thot që ju e harruat atë që thatë,
që do të shkojnë përpara drejtësisë, gjithë ata që bën 21 janarin, gjithë ata që bën gërdecin, gjithë ata që vodhën këtu, gjithë ata që vodhën atje, i them më merr të keqen. Na merr të keqen sepse jo vetëm nuk kemi harruar, po kemi ndërmarr reformën më të vështirë duke vënë në rrezik me vetdije edhe qeverinë tonë. Kur ishte puna për të kaluar ndryshimet kushtetuese, për të vendosur në Shina një sistem drejtësie që do t'i marrë përpara ata cilët i ngulin çdo ditë fika pas shpine këtij vendi dhe njerëzve të këtij vendi. Natyrisht që nëse ka diçka që është e kuptueshme nga mëngjesi deri në mëngjesin tjetër, dhe unë e kuptoj më mirë se të gjithë, është padurimi i çdo shqiptari që nuk jeton si unë, nuk jeton si ju, nuk jeton si ne, që nuk e kemi problemin se çfarë do hanë fëmijët tanë nesër, dhe që kërkon drejtësi, por në të njëjtën kohë i them se sistemi që kemi zgjedhur e përjashton mundësinë e drejtësisë së vendosur nga padurimi. Dhe është mundësia për të bërë drejtësi duke ngritur një sistem drejtësie të pastër dhe të drejtë. Atyre që më thonë që vettingu që nga loja, se këta ikin vetë, po nuk japin llogari, ju them e keni gabim, sepse ata do t'japin llogari të gjithë ata që kanë ikur nëse kanë llogari për të dhënë, dhe nuk u paraqiten në vetting, ashtu sikur edhe ata që shkojnë në vetting dhe rrëzohen kur sistemi tjetë i ngritur. Sepse nëse kishim nevojë për vetting, sepse s'kishim prokurori dhe gjykat që ta bënte vettingun e ligjit për gjithë nga fillimi deri në fund. Kur ta kemi këtë sistem, atëherë nuk ka nevojë për vetting. Atëherë vepron ligji ndaj çdo kujt, prokuror, gjykatës, politikan, ministër, kryeministër, kushdo që tjetër. Nga ana tjetër, kush e ka harruar se ku ishim? Atyre që më thonë lëre se ku ishim, po ku jemi, i them që të kuptojmë ku jemi, duhet mos harrojmë ku ishim. Kush haron ku ishte, nuk arrin dot kur të arrijë aty ku ka vendosur të arrijë. Historia e përmbysjeve të vazhdueshme rrugës dhe e kthimeve të vazhdueshme mbrapsht në gjithë 20 e kusur vitet është historia e njerëzve që s'kan dashur kur të shohin ku ishin, për të kuptuar ku të shkojnë. Kjo nuk është për të fajsuar Saliun. Saliu nuk ka nevojë të fajsosh. Saliu është faji vetë që qëndron mes nesh, në sytë të gjithë shqiptarëve, në raport me shumë zullume të ditura dhe të paditura. Dhe mbi të gjitha në raport me 2 herë mundësi dhe 2 herë rënim. Një herë në formën e piramidave, një herë në formën e asaj gropës madhe në buxhet, që e dinte më mirë se të gjithë, prandaj vinte këtu dhe predikonte që shumë shpejt do përfundonim si Greqia. Se nuk përfunduam si Greqia. Rreziku ishte të përfundonim më keq se Greqia. Se nuk përfunduam si Greqia. Sepse bëm gjën e duhur. Kujt thot, juve punoni për 5 oligarkë, juve jepni koncesione, i them na tregoni një koncesion të vetëm, ku futen duart në xhepat atyre që marrin shërbimin. Tregoni një. Hajde diskutojmë. Duheshin bërë, s'duheshin bërë, opozita thot s'duheshin, e them duheshin, hajde diskutojmë, u bën mirë, u s'u bën mirë. Po të më tregoni një koncesion që ka dhënë Partia Socialiste e Shqipërisë, qeveria e saj, ku futen duart në xhepat e atyre që marrin shërbimin. Dhe ata që ankohen se sa do jetë tarifa e kamionit, kur të kalojnë atë pikën e pagesës, se nuk ku ishin ata, kur tarifën e faturës, e një fature, në çdo kamion, kur dilin nga Durrësi dhe kur hynin Durrës, e kishin 36 euro, dhe një kamion ka deri dhe në 15 fatura. Llogariteni pak sa kanë paguar për tyre për dalë, për çfarë, për një koncesion, për të bërë skanim që e ka detyrë shteti ta bëj dhe duke paguar kudo, edhe ku s'ka skane. Për kë? Për koncesionarin.
Kush është koncesionari? E thoshtë Erion Braqa, po Erioni, si Erioni, thoshtë njerëzit. E dëgjuat vetë, e pat vetë e pan të gjithë, kur e thanë të tjerë, investigator Amerikan se kush është koncesioni. Tani, që kapi falas. A është falas për njerëzit apo s'është falas? Atere, ku është kjo që një pasur po i merë legët njerëzve? Sigurisht që për të dhënë një shërbim falas, o do paguaj njeriu nga xhepi, o do paguaj shteti për të. Se shërbim falas, ku askur s'paguan, ka vetëm të motrat e Nën Terezës, që Zoti ju dhënë frym. Kush është koncesioni tjetër? Dializa. Sa paguaj për dializën? Ndërkohë që në kohën e tyre, check-upi, kontrolli shëndetësor, mund të bëj, po i kushtonte 81.000 lekë çdo njeriu për ta bërë në sistemin e falimentuar shëndetësisë. 81.000 lekë. Ne sot paguajmë 15.000 lekë për çdo kontroll. Ama e paguan shteti për njerëzit që duhet kontrollohen. Ideja që në një vend njerëzit nuk duhet bëjnë kontroll mjekësor është barbare. Është barbare. I keni parë shembull që ka sjell këtu Ministria e Shëndetësisë, ministrja, që institucionet europiane nuk të marrin në punë në qoftë se nuk sjell certifikatën e kontrollit shëndetësor. Kontrolli shëndetësor është kursim për atë që do shpenzosh më pas, kur sëmundja ka shkuar në gradën që duhet të kaloj në trajtime tjera. Dializa. Një dializë që e bëhej po njësoj, bëhej po tek privati. Dhe bëhej në një pikë, këtu në Tiranë. Dhe vinin të gjithë, 3 herë. Pyetja ime është kush do të jap përgjigje atyre në Kukës? Atyre në Kukës që bëni dializën në Tiranë, apo në një repart të marë fund në Shkodër dhe rrinin me 3 turne radhë për bërë dializë. Kush do e jap nga këta përgjigjen? 3 turne, 3 herë një javë, makinën, karburantin, edhe një njeri të familjes me vete, sa ata me zirin këm. E bëbne. Koncesion. Po për qarë soli? Ata s'paguajnë kokër leku dhe trajtojnë si njerës dhe e kanë pranë qendrës banimit. E din ata diferencën. Nuk mund ta din ata që ngrenë për pjetë lumin e Kazanit kundër oligarkëve, kundër koncesioneve, kundër kullave, kundër tullave. Barbar më keq se sa ata që vunë zjarin. Edhe më keq janë këta. Të pa ditur, të ligj, dhe mbi të gjitha njerëz pa dhe. Koncesioni i mbetjeve në Elbasan, po më, ne e paguam. Pas 7 vjetëve është pronë e Bashkisë Elbasanit. Ku është reja e tymit që ngrije nga plerat çdo mbasdite? Ku është qyteti që vinte era qenë çdo darkë? Nuk është më, sepse ai ishte qyteti i këtyre. Qyteti jonë ka 1001 plagë atje, po këtë plagë të madhe që ishte poshtruese, që ishte drejt për drejt kërcënim i shëndetit njerëzve, ne e shëruam. Me koncesion, pa tjetër, me se ta bënim. Ama dallimi është nata me ditën. Tjetër është kur ti thua, unë do kolaudoj makinat. Kolaudoj makinat. Edhe duhet ta bëj shërbimin më të mirë. Edhe për të bërë shërbimin më të mirë do marrë privat. Mere, po të paguash ti. Jo të rritet çmimi që paguan qytetari. Këta të gjithë që ankohen për
rrugën. Jo ata banorët e Kukësit, por dhe këta tjerë që kanë makina dhe që bëjnë filozofi. E kanë bërë llogarinë sa më shumë paguajnë tek shërbimi i targave. E din që ai është koncesion? E din që atë koncesion e kanë dhënë këta dhe ja kanë dhënë një privati që të fusi duart në çdo xhep të çdo kujt që shkon bën kolaudimin. Ky nuk është koncesion. Kjo është vjedhja. Ndërkohë që koncesionet tona janë shërbimet përmirësuara. Sigurisht dikush do paguaj. O do paguaj individi, o do paguaj shteti për individin. Ky është dallimi. Kujt ja tregojnë këta oligarkët që ndërtojnë kulla? Unë e di, gjithë ata që shkruajnë lloj poshësish, lloj shpifjesh. Gjithë ata, nëse i merrni me radhë, e kanë nga një shtëpi, kanë dhe nga dy, një në qytet dhe një në plazh. Si i kanë marrë ato? Nga kush? Nga rrogat e analizave? Apo nga gjobat e artikujve? Nuk dalin. Do donin të bënin dhe kulla. Po kullat i bëjnë ata që kanë pronën, i bëjnë ata që kanë parat. Nuk i zgjedh qeveria, nuk i zgjedh bashkia se kush ndërton kulla. Dhe sa për atë, a duhen kulla, as duhen kulla, kjo është temë tjetër, është temë e mbyllur me kohë për mua. Duke u kthyer edhe një herë tek rruga. Ne do të bëjmë atë që duhet për njerëzit e zonës. Ne do të bëjmë atë që duhet për këdo që është përdorues i shpeshtë i rrugës. Ne do bëjmë atë që duhet për këdo që banon në atë zonë, që s'ka mundësi. Por, mundësit tona nuk janë të pakuvizuara. Mundësit e këtij vendi, e kësaj shtëpie nuk janë të pakuvizuara. Se dhe çdo kujt që thot në këtë shtëpinë tonë duhet të ketë më shumë për gjithë, i bëj pyetjen, po pse në shtëpinë tënde s'ka më shumë për gjithë? Nuk do ti. Patjetër. Që ti do si s'do askush. Po pse s'merr borxhe? Sepse ti e di që borxhet kanë një kufi. Vjen tjetri të merr shtëpinë. Ose ta djeg shtëpinë. Siç mund na e merrte, ose na e diqte Shqipërinë, kur na e la Saliu me $720 milion borxh. Për kumarin e tij elektoral, për rrugët e lëna rrugëve, për daullët e inaugurimeve dhe për tunelet që hapeshin për të luajtur rolin e Ismail Qemalit këtej, për takuar Isa Boletinin andej, edhe pastaj tunelin mbyllej se nuk punonte. Borxhe nuk marrim dot. Sepse s'kemi mundësi të marrim më borxhe. Jemi në kohë kur po i lajmë borxhet pak a pak. Dhe e përsëris, mos e harroni, mos ta harroj kush. $42 milion borxh lanë çdo vit nga arka e shtetit, rruga e kombit. Borxh. Atëre, duan të bëjmë më shumë rrugë. Si do i bëjmë? Se rrugë është ajo që shkon, se këta i thonë Durrës Kukës. Çfarë Durrës Kukës është ajo? Ajo është ktheu më qeftas ke aeroporti, futur nëpër vreshta, dil përpara, shko tek ajo rreth rrotullamja me gjysmë krahu lart edhe me këmbët poshtë mamburras, shfaqu diku tjetër ku të vjen tjetri përballë se midis ju dysh janë dy karburante që kanë nxjerr barkun në rrugë, edhe pastaj hik në qifu, o mbrava shkëmbit për të shkuar në Shkodër, o mbrava shkëmbit për të shkuar në Shen. Rrugë është ajo. Që shkojnë njerëzit për Shkodër, edhe kthehen mbrapa shkëmbit si gjithë ata që futen mbrapa kur kanë. Se nuk po hyn në këtë pjesë, se na keq kupton pastaj kryetarja me çizme. Dhe nuk e di pse i shkon mendja gjithmonë në një vend. Ajo nuk është rrugë. Po pse rrugë është rruga Durrës Vlorë? Çfarë rrugë është? Gjithë ato investime, gjithë ato para
qa rrugë është? Rrugë është ajo? Rrugë Europiane është ajo? Kujt ja tregojnë ta? Po pse? Për të shkuar në Sarand, e për të dalë pastaj nga Saranda për të kthyer, duhet vazhduar të bëhet 50 minuta Gjirokastra. Pse nuk është aty Delvin Kardhiqi me tunelin? Apo për të ardhur këtu, nga Sharë, nga Thuman. Tani, këto të gjitha duhen bërë, apo? Borç nuk marrin dot. Si t'i bëjmë? Nuk duam t'i bëjmë me pagesë, me tolle. Ndërkohë që Elbasani na thret, tuneli Elbasanit, një tjetër tuneli hapur për të ngrënë bllokume jashtë sezonit. Na thret, do prap para. Qukës Qaf Ploqa kërkon 54 milion euro tjera se janë projektuar urat një në Shan e një në Bagdad. Si bëhen këto? Si bëhen? Këto po. Bëhen në formën që i ndjeri Sabri Godo shpërndante pronat. Thoshte prona te pronari dhe mbaroi puna. Kur s'ke gjë ndorë, i shpërndat gjitha pronat e pronari. I thua gjithve ikni ju se ju do jeni prapë si në kohën e Baba Qemos e do ketë Shqipëri 5 latifondistë. Po këto nuk bëhen kur ke qelçat. Atere, pa tjetër me partneritet publik-privat. Do t'i nxjerrë i parat privati edhe do t'paguaj shteti. Si riparohet shtëpia kur s'merr dot borxh? Si riparohet shtëpia? Si e riparojnë shtëpinë në Kukës apo në Tepelen apo në Sarand kur s'marrin dot borxh? Kur ju fut çatia ujë. Si e riparojnë? Nuk shkojnë dot të marrin borxh. Atëherë shkojnë. Është një formë për ta bërë sot ato që nuk u ta lëmë të bëhet kur t'i kemi të gjitha parat për gjitha këto. Dhe po e mbyll duke thënë që fatmirësisht ajo që bëm me reformën e ndihmës ekonomike po provohet për ditë e drejtë. 25.000 njerëz nga ata që janë të papun kronik, kemi plan të çojmë në punë deri në fund vitit. Duke i vënë përpara sfidës. O do punosh, s'ke rrugë tjetër. 1369 njerëz u punësuan vetëm në mars. Njerëz që ajo ndihma ekonomike i mbante të mpirë. Edhe në Kukës, edhe në Dibër, edhe në Gjirokastër, edhe në Vlorë, edhe në Sarand. Janë rrogat ulta. Është e njëjta histori. Pse nuk i bën Gjermania rrogat 2 fish sa që ka sot? Është vendi më i fuqishëm i Europës. S'duan ata të kenë rroga më të larta. Pse nuk i bëjnë 2 fish? Gjermania. Ne si mund t'i bëjmë rrogat aq sa do donim t'ishin? Vetëm në një mënyrë, si që i ka bërë Gjermania, që pas luftës hante me talon për vitet tëra, me pun. S'ka asi rrugë tjetër. Vajta në Vlorë, fola për para se sa të ndodhte ajo që ndodhi, dhe thash do hapim aeroportin e Kukësit. Kazani me një herë pasqyroi, Edi Rama i merr kuksianët me të mirë, ju mbyll rrugën i hap aeroportin. Jo më, kuksianët do të kenë edhe rrugën, edhe aeroportin. Dhe të dyja këto
do të zgjidhen rruga e para, aeroporti i dyti brenda këtij viti. Një gjë vetëm zgjata, duhet ju them uksianëve, trobojanëve, asianëve, po dhe gjithë shqiptarëve. Kemi një kulturë politike mishëruar tek opozita e sotme, që synon t'i preki njerëzit në forma nga më përçudnuaret. Dhe shpesh herë Saliu i pari, po dhe tjerët, i fryn këtyre dasive, jo tha i kështu, jo tha i ashtu. Njësoj si sherrët e gangove që fusin në sherr gjithë lagjen. A i tha kështu për ty, se a i tha ashtu për ty, se ky tha kështu për ty. Unë nuk jam i pagabushëm, edhe me thënë drejtën e kam të vështirë që të hesht dhe mos reagoj për para budallëkut dhe për para ignorancës. Dhe për budallëku me ignorancën pastaj bashkohen bashkë është kulmi. Dhe në base në njerë, mund të them dhe diçka më shumë se ç'duhet. Po kur, asnjëherë nuk kam parasysh asnjë njeri të zakonshëm, asnjë, që nga Tropoja deri në Konispor. Kur, fa im, po, që kur thash atëherë Alpinët nuk thash Saliu, vajza, djali, Rahmani, Rahmoni, Ahmoni dhe Dermoni, që u shfaqën si trashëgimtar pronash afër detit. Faj, tash Alpin. Një mënyrë si pas meje, ironike, për t'i rënë derës që do të dëgjoj. Pa ajo derë nuk do të dëgjoj. Dhe ajo derë ka vetëm një trokitje që i bën Derman. Drejtësi. Po nuk duhet flas për ta sot, se s'janë këtu. S'po e zgjas më tutje për ta. Por t'jeni të bindur ju dhe të gjithë që shumë shpejt do të shikoni në dritën e diellit se çfarë i shtyn ata të dalin aty. Çfarë i shtyn ata të nxisin zjarr, të nxisin rrëmuj, të nxisin kaos. Çfarë i shtyn Lala Gjonin dhe Maçokun me çizme, ta harrojnë atë që thanë që ne do presim sa të dali raporti dhe sa të hapin negociatat, se për ne Shqipëria është më e rëndësishme se sa qeveria. Çfarë i shtyn? I shtyn diçka që po ndodh sot. Jo thjesht drejtësia në tërësi, po i shtyn diçka që ata e dinë shumë mirë. Dhe shumë shpejt do ta shikojnë të gjithë shqiptarët. Vazhdojmë diskutimin për këtë projekt ligji është rrisuar Elisa Spiropali dhe në emër të grupit PS Besnik Bara, fjala për Elisa Spiropalin. Ndërruar shikues, vjen mbetemi live me treat më të fundit nga zhvillimet e ditës së sotme, ndoqëm fjalën e kryeministrit Edi Rama, ju ftoj tani
Të ndjekim një intervistë të dhënë për gazetaren Manjola Hasan, kryetari i Bashkisë së Kukësit, Bashkim Sheu. Ka bashkëpunim deri në momentin që nuk e merret populli situatën në dorë. Dhe unë e kam deklaruar në deklaratën time të Bashkia, populli i Kukësit nuk don taks. Tashmë unë jam në mbështetje të qytetarëve, sepse nga qytetarët zgjidhem dhe s'mund të marr përsipër asnjë gjë përveç asaj që kërkon populli i Kukësit, qytetarët e Kukësit. Edhe kryeministri pas ka thënë sot në parlament, kjo është një shenjë e mirë që kjo qeveri arrogante ka filluar të veprojë, ka filluar të dëgjojë qytetarët, sepse kur vije fundi kjo është detyra kryesore edhe kryeministrit, edhe mua si kryetar bashkie, të dëgjojmë qytetarët, të punojmë me qytetarët, të ulemi me qytetarët pa dallime partijake, pasi protesta vazhdojnë të jetë qytetare dhe ne duhet të dëgjojmë qytetarët, qoftë kuksian, qoftë të Milotit, qoftë Shkodrës, qoftë gjithë Shqipërisë. Nëse ju do shkoni në diskutim institucionale, por dhe si zgjedhur i qytetarëve, besoj se do shkoni me alternativat tuaja. Ju jeni jo taks apo reduktimi i taksës? Alternativa ime ka qenë shumë e qartë edhe me shkrim përpara, që në vitin 2016 ne kemi kërkuar heqjen e taksës për kuksianët. Tashmë unë kam qenë gjithmonë bashkëpunues me të gjitha institucionet, vazhdoj të jem bashkëpunues, por sot siç e shikoni, qytetarët kanë dalë pa dallim. Kuksi, Ishte fjala, Manjola duhet të ndërpresë për një moment, do të zhvendosemi nga Vora, në pamje direkte do të kemi një intervistë kryetarit Partisë Demokratike, zotit Lulzim Basha, dhe për gazetarin e Veresdet. Dhe Everest përshëndes... Everest përshëndes se jam Gjoj, në momentin që e gati mund të fillosh me zotin Basha. Përshëndetje Gjoj, jemi në lidhje drejt për drejt me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, i cili për më shumë se 1 orë 30 minuta është në mbështetje të protestuesve në zonën e Vorës. Zoti Basha, kryeministri Edi Rama duket se në parlament ka theksuar se do të tërhiqet nga pagesa rrugës Kombi dhe kur gjendet një zgjidhje për banorët e Kukësit. Kush është komenti juaj? E para punës, as nuk është tërhequr, as nuk ka thënë që do të rriqet, ka thënë që do të pezulloj derisa të sqaroj banorët e Kukësit. Kjo nuk është tërheqje. Ne kërkojmë heqjen dhe ndalimin e taksës në rrugën e Kombit. Ne jemi këtu për të kërkuar lirimin e gjithë të arrestuarve. Jemi këtu për të kërkuar lirimin e të arrestuarve pa drejtësisht, njerëzve që u dhunuan barbarisht nga Edi Rama për të terrorizuar popullin e Kukësit dhe gjithë shqiptarët. Dhe ja kjo është përgjigja që po japin shqiptarët anë mban Shqipërisë, që nuk mund të terrorizojsh një popull tërë. Edi Rama nuk duhet besuar në asgjë që thotë sepse ai është një manipulator dhe një mashtrues i provuar. Edi Rama nuk mund ndryshojë sepse është i kapur nga interesa private dhe nga interesa kriminale. Në funksion të këtyre interesave private dhe interesave kriminale, Edi Rama ka kapur shtetin, ka politizuar policinë, ka privatizuar dhe politizuar prokurorinë dhe gjykatat, siç e pam gjatë ditës djeshme. Pra gjithçka që ka ndodhur këto 4 ditë, 5 ditë që nga protesta qytetarëve të Kukësit, ja ka çerrur maskën, ja ka shkatruar fasadën këtij regjimi privat kriminal që është në pushtet. Ndaj protesta e qytetarëve jam i bindur do të vazhdoj për të hequr taksën në rrugën e Kombit dhe jo për ta pezulluar atë, por për ta hequr përfundimisht, për të kundërshtuar vendosjen e TVSH-s për sipërmarrjen e vogël, për të dhënë ndihmë ekonomike për mbi 30.000 banor, familje të hequra me të padrejtë nga ndihma ekonomike, por mbi të gjitha për t'i dhënë shqiptarëve perspektivën e një shteti që u shërben shqiptarëve dhe jo një shteti privat siç është ky Edi Ramës që u shërben një grushtik oligarkësh dhe që arreston popullin dhe lë të lirë kriminalët. Ky është sensi i protestës që unë besoj dhe ju e shihni qartë kur pyesni dhe bashkëbisedoni me qytetarët, dhe ne opozita do të jemi në krah të qytetarëve dhe jo të gënjemi të mashtrohemi nga një manipulator i sprovuar siç është Edi Rama. Zoti Basha, çfarë do të ndodhë nesër? Pra sot ka bllokim aksesh, nesër çfarë do të ndodhë? Kush është lëvizja tjetër për mosbindjen? Çfarë do që të ndodhë, ne do të jemi në krah të qytetarëve. Kjo që ndodh sot është një reagim i drejtë për drejtë, një refuzim qytetar ndaj padrejtësisë, ndaj burgut për popullin dhe lirisë për kriminalët, ndaj shtetit të kapur politikisht dhe drejtësisë kapur politike nga Edi Rama. Po Gjoj?
Nuk e di nëse kemi hapësirë për një tjetër pyetje. Po, mund edhe një pyetje, Gjoj, po. Duket se Kryeministri Edi Rama ka bërë një farë lëshimi për qytetarët e Kukësit, por a do të vijojë Partia Demokratike të kërkojë ndoshta ulje tarifës për gjithë të qytetarët e Shqipërisë dhe të Kosovës që janë dhe përdoruesit më të mëdhenj të këtij aksi? Po, Gjoj, zoti Basha tha që do të kërkohet heqja për gjithmonë e taksës, pra nuk do të pranohet ulje taksës, por që duhet hiqet për gjithmonë kjo taksë, pra nuk duhet ekzistoj fare një taksë për sa i përket rrugës Komit, por as rrugë tjetër në Shqipëri. Everest, ndërkohë blokimi ditën e sotme deri në kë moment do të vijojë? Zoti Basha, deri kur do të vijojë bllokimi? Ju keni diskutuar me qytetarët, keni komunikuar me qytetarët? Për ditën e sotme keni fjalën. Derisa të vendosin qytetarët. Sa do vendosin? Pyeteni qytetarët. Faleminderit. Po, Gjoj. Mirë, të falenderoj Everest për raportimin dhe për intervistën me zotin Basha, edhe pse nuk dha një deklaratë të qartë. Mbetemi pra në pritje të një tjetër deklarate nga kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonja Monika Kryemadhi, deklaratat të cilat të vinë pas fjalës në parlament të kryeministrit Edi Rama. Shohim, përgatitet zonja Kryemadhi. Brazhit Prenjasit, të Korçës dhe Vollit Pogradecit, për të gjithë këtë reagim qytetar, i cili është një reagim i domosdoshëm dhe që ndikon jashtëzakonisht shumë për herë të parë në gjithë historikun e tranzicionit shqiptar. Një reagim qytetar për t'i treguar qeverisë që zotë të këtij vendi janë shqiptarët dhe nuk janë një grusht njerëzish. Duhet të jenë qeveri që të kenë frikë nga populli dhe jo populli të ketë frikë nga qeverit, dhe kjo është më së e dukshme. Ajo çka dua të them është që ky reagim qytetar është i domosdoshëm dhe na bën gjithë ne për të reflektuar, për të qenë njerëz që bashkëbisedojmë me ta, për të qenë njerëz për të qenë pranë tyre, për dëgjuar hallet e tyre dhe problemet e tyre. Besoj që të gjithë ju dëgjuat jo vetëm nga rruga e Bradasheshit, por edhe nga çdo rrugë, çdo udhkryq që hyn në Tiranë për shkak të kësaj domosdoshmërie që është e domosdoshme. Ja, një sekond sa të kaloj ambulanca, ju lutem. S'ka problem. Ajo çka dua të them është që është shumë e domosdoshme për të pasur dhe për të pasur një reagim qytetar. Unë dua të them që sot njerëzit ndihen më të çliruar për shkak të protestës tyre, por kjo nuk do të thotë që kjo mbaron. Kërkesat tona dhe kërkesat e qytetarëve nuk kanë të bëjnë fare me politikën. Vërtet njerëzit nga revolta kërkojnë ikjen e Ramës, por ajo çfarë është më e rëndësishme është lirimi i kuksianëve që mbahen sot në mënyrë të padrejtë në burg, heqja e taksës rrugës Kukësit, heqja e TVSH-s për bizneset e vogla, rikthimi në skemën e ndihmës ekonomike të 20.000 familjeve, ulja e çmimit të ujit, heqja e taksës pronës, e cila është një taksë e jashtëzakonshme për gjithë ata pensionistë dhe për gjithë ata njerëz të cilët nuk kanë mundësi të ushqejnë familjarët e tyre. Mendojmë që këto janë kërkesa konkrete, janë kërkesa shumë thjeshta, janë kërkesa të cilat nuk ofrojnë pushtet për një grusht njerëzish, por janë kërkesa që ofrojnë një mundësi dhe një çlirim për të jetuar shumica e shqiptarëve. Zonja Kryemadhi, duket se ka një reagim të kryeministrit, ndërkohë që zhvillohen protestat në disa akse kryesore të vendit. Si frikacak që është, ai kërkon të bëjë apologji për të fituar kohë dhe për të bindur veten e tij, po bën reflektimin përballë psikologëve që ka në sallën e parlamentit për të fituar kohë dhe për të krijuar apologjin për të takuar me kuksianët dhe me protestuesit. Ky është një teatr i radhës Edi Ramës, jemi mësuar ta shikojmë të qaj her pas here, sa herë që ai është në hall thot gjëra të tilla, po gjëja e parë që duhet bëjë Edi Rama është të liroj kuksianët që i ka në birucat e tij dhe t'i kthej përderisa ai u tërheq nga taksa e rrugës Kombit, pse nuk liron kuksianët të cilët po i mban në mënyrë të padrejtë. E them këtë sepse duke njohur shumë mirë, ai është një personazh i cili kur është në hall të bëhet ur, por në momentin që sapo ndihet pak i fortë, i rikthehet arrogancës tij. Unë dua të them që Rama e ka shumë të thjeshtë, por sigurisht që i bëj thirrje edhe prokurorisë
së Shqipërisë, edhe pse nuk besoj që zelli i tyre antikombëtar nuk do të ndryshojë, por do të vazhdojnë të jenë në shërbëtor të devotshëm të Edi Ramës dhe klikës tij, të hetojnë koncesionarin, të hetojnë kontratën, e cila mbrapa saj fshihen vjedhje të jashtëzakonshme. Meqense të lexoja notification e shumë webeve, ku ai po kërkonte dhe po akuzonte dhe aludonte se pas ka qenë tenderi që në kohën e qeverisë Berisha, po i them zotit Rama të shikojë që zoti Berisha rrugën e Kombit e kishte 100% shqiptar. Sot ne duhet gjejmë kush janë aksionerët e rrugës Kombit. Prandaj duhet të ketë kujdes kur flet dhe fjalët që lëshon, sepse është i zhytur aq shumë në zullumet e tij, saqë nuk ka prokuror, polic dhe ambasador që ta shfutojë. Zonja Kryemadhe, si do të vijojë protesta? Protestat akuzëve të gjithë Shqipërisë 1.3 miliard dollar ose 11% e produktit brendshëm bruto. E pambaruar, se duhen akoma dhe një 200 milion të tilla për të përfunduar. Për ta ndërtuar atë, veç vlekëve të Miletit, u morën dhe miliona, dhe këto miliona janë lek, borxhe me interesa më të larta, që varionin nga 13 në 15%. Borxhe, të cilat taksa paguesit po vazhdojnë t'i paguajnë edhe sot, më së shumti me parat e taksës qarkullimit. Borxhe, të cilat u morën me çdo çmim, pa përfituar asgjë në këmbim, përveç se një mospërfillje të logjikës ekonomike financiare, pasi duhen ndërtuar për shkak se duheshin fituar zgjedhjet. Pa çka, se sa borxhe i lanë këtij vendi, sa borxhe i lanë fëmijëve tanë, sa borxhe i lanë nipërve dhe mbesave. Aso kohë, më parë avanconin fadromat se dizenjohej projekti. Ndaj dhe tek tuk, gjëndeshim me në një tunel të shëmbur që sa po ishte ndërtuar. Personalisht, edhe më pas kam folur shpesh, kundër mënyrës abuzive me cilën janë menaxhuar parat për ndërtimin e kësaj rruge. Pasi besoj edhe sot se rruga duhet të bëhej më e mirë dhe më e lirë, pa pasur nevojën e ngutit elektoral që pati. Por kjo sot thot se ishim kundër ndërtimit saj. Përkundrazi, unë isha kundër vjedhjes, e cila rezultoi të ishte e vërtet. Isha kundër tentimit një rruge pa studim gjeologjik, pa studim fizibiliteti, pa projekt, pa procedurat rregullta ligjore prokurimi. Për më tepër, isha kundër një rruge që i ndante tokat, pronat, kullotat në të dyja anët e rrugës, siç dhe i ka ndarë edhe sot. Isha kundër tentimit një rruge pa vepra arti, siç për shembull urat, që akoma mungojnë dhe që vënë në rrezik çdo ditë jetën e kuksianëve. Ndërkohë që jam pro çdo investimi për mirëmbajtje dhe për përfundimin e një rruge që sot është ende e pa përfunduar dhe larg çdo standardi europian. Aq më shumë të një rruge që e lidh kryeqytetin, dhe jo vetëm atë, me Kuksin, Hasin, Tropojën, Morinin, Prishtinën, edhe Camtutja. Ashtu siç jam për investimet e munguara në rrugët e pa zëna me dorë, nga Topojani në Brekie, nga Orgjostin Zapod, nga Shtanin Shikaj, nga Bushtrica në Kalic, apo Muç Mamsin Suroj, pa folur për Hasin, pa folur për rrugët e pabëra Tropojës, nga Kërnaja në Shkëlzen, nga Dragobia në Çermë, nga Kamin Qafprush, nga Pacin Berish, pa harruar nga rrugët e tjera të pabëra në çdo njësi administrative Tropojës, Margegaj, Bytyç, Lugaj, Bujan, Fierse, Lekbibaj. Rrugë që nuk kanë parë kur as edhe një qindark, as edhe një investim, pavarësisht votës plebishitare djathtas. Fort të nderuar Kuksian, Hasian, Tropojan. Kam folur duke ju parë në sy, e po në sy ju shikoj edhe sot, e flas me ju, me zemrën e një nënë dhe fuqinë e mendjes së një ligjvënëseje. Unë jam për shtetin e së drejtës, jam për ligjin, jam për ekonominë e tregut, por jam edhe për një rishpërndarje më të drejtë e më të moralshme që favorizon të doptit dhe të varfrit. Edhe jam për më shumë transparencë e më pak demagogji. Ndaj kërkoj qeverisë, përpara se të rishikoj tarifën e mirëmbajtjes në favor të banorëve të qarkut të Kuksit,
të përkujdeset dhe të investoj rrugën e vjetër të Kukësit, si një alternativ për banorët atje, të rishikoj dhe të rikategorizoj të gjitha rrugët në vend, dhe në këtë mënyrë të thjeshtoj dhe diferencoj sistemin e taksimit, të bëj transparente ku dhe si shpërndahen të ardhurat që vijnë nga taksa e qarkullimit, të vlerësoj pozitivisht të gjitha propozimet që ka bërë dje Komisioni i Ekonomisë. Mund të ketë edhe vlerësime të tjera, që do mund të ndihmojnë procesin, me qëllim që jo vetëm mbi kuksianët të mos bjerë asnjë barre pa merituar, por që njerëzit aty, edhe nëse paguajnë, nuk e di, qoftë edhe 100 lek, ta bëjnë këtë të bindur se po bëjnë gjën e duhur për të mirën e jetës tyre, të bizneseve tyre, të ardhmes tyre. Ndërsa falenderoj të gjithë ata kuksian fisnik dhe të mençur, që kanë ndarë me mua gjatë gjithë këtyre ditëve shqetësimet dhe opinionet e tyre. Po aq neveris, çdo opinion banal të çdo frikacaku që fshihet pas emrash falc dhe që mendojnë se dëmtojnë kolegët e mi dhe që marrin guximin të ndajnë mendimin e tyre me publikun. Kuksianët e mi të dashur, këto ditë Amerika festoi 50 vjetorin e vrasjes së Martin Luther King, çmim Nobel për paqen. I have a dream, thoshte ai, edhe unë kam një ëndër. Se vjen një ditë që kjo zonë e varfër e Shqipërisë të jetë Zvicra e saj. Por na duhet të punojmë, të investojmë më shumë, sidomos qeveria, që kjo të bëhet realitet. Sa për ata që fshihen pas raportit mjekësor për grip, ditën që duhet të japin llogari për 250 e kusur milion dollarët e munguar në arkën e shtetit, kur ndërtohej rruga e shumë përfolur, e që sot mendojnë se flasin në emër të kuksianëve, i them vetëm kaq. Ju mund të mos keni ndëshkimin e gjyqësorit, por vjen një ditë dhe keni ndëshkimin e historisë. Ndëshkimin për çdo gjë që i keni bërë dhe i bëni këtij vendi, sidomos në një moment dhe në një vit jetik si ky, që Shqipëria kalon, që është viti hapjes negociatave. Se di për kë punoni ju pseudopatriotët, për Shqipërinë jo, për kuksianët, sidomos ato që keni keq përdorur këto ditë, jo e jo. Faleminderit zonja Kodheli dhe në përfundim të diskutimeve, në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, shprehet deputeti Adnor Shameti. Nderuar kolegë, hartimi dhe miratimi i projekt ligjit për diasporën ka për qëllim të mbështesë diasporën ku jeton dhe punon, të mbrojë të drejtat e anëtarëve, pjesëtarëve të saj për ruajtjen e gjuhës, kulturës, traditave të vendit të origjinës, i cili është Shqipëria. Projekt ligji ka si qëllim rritjen e rolit të diasporës në vendin ku anëtarët, pjesëtarët e asaj jetojnë dhe punojnë, si dhe ndërgjegjësimin e tyre për bashkëpunim me vendin e origjinës dhe rolin pozitiv që diaspora luan dhe kanë zhvillimin ekonomik. Shikoj se disa prej akseve kryesore të vendit janë të bllokuara, por çfarë mendojnë përdoruesit, shoferët, për të ndjekim disa mendime të tyre dhënë për gazetarin Sunil Frashëri. Normalisht që po, jemi gjithë në punë edhe presim të shkojmë punë. Je për punë? Po e di që deri në 1 do jesh këtu? E di, po ja, s'kam çfarë bëj. Si u justifikove? Thjesht ka protest, kaq. Por që kryeministri shumë mirë ja u bën, tani duhet i rrisi akoma më shumë taksat për mendimin tim. Jo, thjesht për arsye që bëjnë populli. Ndërkohë që ne s'kemi fajin e tjerat, por shumë unë nuk jam kundra kësaj gjëje dhe duhet pres këtu, sipas popullit ton të zgjuar. Erdha 10 pa qerek, edhe nuk na lanë të kaluam. E dije që në orën 10 do bllokoj? Po patjetër. Nuk zgjedhen gjërat kështu. Këto janë tubime që nuk i shërbejnë askujt. Për punë, jam për Sarand, imagjinoteni. E dije që do ishte në orën 10 bllokuar këtu? Po e dija për Rogozhin atje, dhe kapa orën para orës 10 e kapa atje. Tani këto e kanë spostu këtu. Çfarë do bëjmë? Ata janë pa punë, rrinë atje. Ne që kemi punë, ai thot nisu prapë për Elbasan. Kur të mbaroj puna, shkon në Sarand, fal. Po mund bëjt ta filloj me protestë ose lajmërojnë ku dëgjojnë, nuk e di, po nuk e di fare. Në këtë vend nuk gjen zgjidhje. E di, çfarë bëj? Si do ta shtysh?
Ja duke pi cigare, më mbarova pilës. Duke pi kafe, pa Facebook, çfarë bën? Se kanë dalë 5 persona ulen atje në tokë. Po si do është dëroni? Ka se di, se do flaj gjumë. Qa do bëj? Paka shumë po. Dini që është deri në orë 1. E dim që është deri në orë 1, na pris shumë punë, por çfarë të bëjmë? Do presim. Për një qeveritare, polici, hajde mene, për një qeveritare, qeveri po e në verin, qeveri po e ditlerin, qeveri po e në verin, qeveri po e Ndërruar shikues, se vjojmë mbetemi me zhvillimet e ditës së sotme, patën fakte një pyetje për kryetarin e Partisë Demokratike se deri sa do të zgjasë kjo situatë, megjithatë ai u shpreh se kjo situatë do të vijojë deri në momentin që do të vendosin qytetarët, kështu që do të mbetemi pas momentin pritje të zhvillimeve ditës së sotme. Ka patur në fakt mjaft ngjarje ditën e sotme, deklarata të njëpasnjëshme, ndoqë më herët fjalën e kryeministrit Edi Rama në sallën e parlamentit, i cili duket se ka në fakt një farë tërheqje nga qëndrimi paraprak sa i përket paktën qytetarëve të Kukësit, për cilët do të ketë një rishikim të tarifës, duke qenë se janë edhe përdoruesit më të shpesh të rrugës. Gjithashtu, kryeministri ka kërkuar falje për komunikimin ose për deklaratat të caktuara, ndërsa mbetet shihet qëndrimi i partive opozitare lidhur me pjesën tjetër qytetare, pra cilët janë gjithashtu përdorues të rrugës së Kombit. Kujtojmë që çështja e rrugës së Kombit është kthyer edhe në debatin më të nxehtë të ditëve të fundit në skenën politike. Nga ana e maxhorancës kemi patur akuzat hedhura në drejtim të opozitës së sotme, lidhur me mos përfundimin e këtij aksi, dhe sipas qeverisë rruga e Kombit ka ende nevojë për financime deri në përfundimin e plotë të saj. Ndërkohë, do të kemi tani komunikim me gazetaren, kolegen ton Manjola Hasa, e cila ndodhet në Milot. Manjola, të përshëndes, si është situata në Milot, çfarë po ndodh? Mbetemi në pritje të një komunikimi me kolegen Manjola Hasa, derisa të përgatitet lidhja direkte. Megjithatë, deri në këto momente ka qenë një situatë e qetë. Do të shkojmë në Milot. Manjola, të përshëndes edhe një herë, çfarë po ndodh në Milot, si paraqitet situata? Gjoj, përshëndetje. Moment. Gjoj, më dëgjon? Po, ju dëgjoj, Manjola, çfarë po ndodh në Milot? Gjoj? Po. Gjoj, më dëgjon? Manjola, ju dëgjoj. Po. Protesta vijon në fakt në Milot, aktualisht në përjashtim të momenteve të para tensionit, aktualisht po shohim që në fakt po ndizen gomat e makinave disa metra më tutje në aksin tjetër, pra që lidh Tiranën me Lezhën dhe me Shkodrën, ndërkohë që pjesa në hyrje të rrugës së Kombit, pjesa e protestuesve është më qetë dhe shoh që situata tashmë është përqendruar, pra le të themi ky moment i djegjes gomave është përqendruar në aksin tjetër. Gjatë kësaj ore në fakt deri tashmë situata dhe qëndrimi protestuesve ka qenë normalisht. Mund të kemi ndoshta një pamje më afër situatës së djegjes së gomave, ndoshta mund të kemi edhe komunikim me qytetarët. Operatori do më ndihmoj për të afruar më pak, për të afruar sa më shumë që është, sa mund ne të transmetojmë nga kjo pikë, sepse është më larg nesh. Është një pjesë tjetër e protestuesve në fakt përqendruar në këtë aks, sepse janë bllokuar të dy akset, edhe në hyrje të rrugës Kombit, edhe në lidhje në aksin nacional të Tiranës me
me Lezhën dhe me Shkodrën. Nuk e di nëse keni mundësi aktualisht të shihni pak më qartë nga ky moment, ndërkohë që deputetët vijojnë të jenë krah protestës. Jemi në transmetim direkt. Përshëndetje. Përshëndetje. Po shohim në fakt momentin e djegjes së gomave. E prish kjo, le të themi, atë thjerrje tuajën vazhdimisht për protestë paqësore. Unë sot jam si qytetari i Bulqizës, i Dibrës, mbështet gjithë këtyre banorëve të zonës Veriut për situatën skandaloze ekonomike që kjo popullsi ka. Tani skenare të djegjes edhe skenare të asaj që njerëzit shprehin, gjithë secili ka mënyrën e vetë shprehurit, absolutisht që nuk jam pro djegjeve dhe skenareve të tilla, mjedhe normalisht nuk e dim kush janë personat, por them që nuk është kjo çështja për të diskutuar sot. Sot çështja për të diskutuar është heqja taksës, heqja e TVSH-s, biznesit vogël, heqja gjithë atyre taksave skandaloze që edhe bashkitë e Partisë Socialiste i ka vendosur këtij populli, që është i pamundur t'i paguaj. Pastaj çështja e gomave i sqaron policia, prokuroria, nuk është çështja jonë. Unë do të afrojmë pak më tutje, në fakt sa ka mundësi Gjoj që të mos humbasim edhe teknikisht transmetimin ton direkt. Tashmë është gati pamundur për të shuar përtej këtij momenti të tymit nga djegja e gomave. Në këtë aks, deri tashmë në fakt ka vijuar, ishte një protestë e qetë në përjashtim të situatës së krijuar vetëm pak momente parë kur ne nisëm transmetimin direkt. Protestuesit vijojnë, bëjnë thirrjet e tyre, pra Rama largohu dhe nga djegja e gomave është krijuar tashmë kjo situatë. Në fakt po shoh që edhe zoti Noka po kërkon të qetësoj protestuesit. Dhe po shoh her pas here tensione të ngritura, është edhe një automjet në fakt i bllokuar dhe zoti Noka po kërkon që të ketë spostim të tij. Do tentojmë të afrohemi me zotin Noka. Zoti Noka, në fakt kjo nuk e bën një protestë paqësore ashtu siç u kërkuar. Se çka ka jo paqësore këtu? Por besoj se nuk është e këndshme ta shohësh. Çdo gjë është paqësore. Deri tani si ka shkuar në gjykimin tuaj? Deri tash gjithçka është normale. Protestë, kjo është fillimi i mosbindjes civile. Tani mbrapa raportet e popullit me qeverinë janë krejt tjera nga çka një vete. Deri kur? Deri kur dorëzohet Tirana. Kështu deklaroi zoti Noka në fakt, duke quajtur që nuk e prish nga qenurit paqësore protestën e ditës së sotme, ndërkohë që shohim një tjetër automjet në fakt të bllokuar në këtë momente dhe që po kërkohet nga organizatorët që të kemi që të krijohet mundësia e largimit. Dhe në anën tjetër po shoh që po bëhet edhe furnizimi me ujë për protestuesin, në fakt po qëndrojnë nga ora 10 në këtë aks. Nga ana tjetër vijohet djegja e gomave, pra nga aksi që lidh kryeqytetin me Lezhën dhe me Shkodrën. Ndërkohë Luli po afrohem tek zonja Ademi, është pak metra më tej për të patur edhe një tjetër opinion, le të themi, rreth protestës. Zonja Ademi, përshëndetje. Përshëndetje. Qytetarët e Shkodrës besoj janë këtu, juve gjithashtu. Si po shkon deri tani protesta, megjithëse ne raportuam edhe, le të themi, për një situatë me tension, pra... Nuk ka ndodhur asgjë, është një mënyrë për të tërhequr vëmendjen. Është një mënyrë që njerëzit përdorin për të tërhequr vëmendjen. Sikurse është tubimi për të tërhequr vëmendjen dhe për të bërë me dije të gjithë që ne jemi këtu. Dhe ne jemi këtu për të kërkuar të drejtat tona. Dhe kjo është edhe një mënyrë e protestës njerëzve. Zoti Noka e quajti që këtu nis në fakt mosbindja civile. Sa do të vazhdojë? Çfarë do të thotë mosbindja civile? Sa ju kanë mbështetur qytetarët e Shkodrës? Është e kundërta, ne jemi këtu për të mbështetur qytetarët. Janë njerëz që janë ngritur, dhe po kërkojnë të drejtën. Dhe kështu ka nisur, nëse i referohem të gjithë asaj çfarë ne, kështu ka nisur në Shkodër për shembull. Ne unë vi nga një situatë që është në vazhdimsi e rëndë, ku njerëzit me këmbë të para, mezi kanë pritur që të shprehen lidhur me problematikën që kanë nga përmbytjet. Dhe ju nëse kujtoni debatet edhe politike edhe në rrugë
edhe problematikat e mëdhaja që ka sjellë vetë përmbytja atje, halli që i ka mbuluar, flet më shumë se sa çdo gojë tjetër apo çdo zë tjetër politik. Prandaj ky është zëri i njerëzve, nuk është zëri i politikës, dhe ne jemi këtu për detyrën që kemi, jemi të zgjedhur, por nga ana tjetër kemi edhe detyrën shtetare edhe përgjegjësinë për të mbrojtur të drejtat e tyre dhe për të ngritur zanin e tyre. Dhe kjo është arsye që jam unë këtu, është pikërisht për këtë, për të marrë zërin e tyre dhe për ta sjellë përmes jush aty ku mund të dëgjohet. Sa do të jenë qytetarët? Ju e quajtë të është protestë qytetare, unë jam mbështetje tyre. Çfarë ju kanë thënë deri tani, sa do të qëndrojnë? Unë do të vazhdoj të qëndroj sa kohë që qytetarët do të jenë këtu. Kjo do të jetë pastaj në sa do të jemi ne të duruar, por mendoj që nuk ka durim më, dhe sa do të jemi ne qëndrestar në atë kauzën tonë që besoj tashmë nuk i ka arritur fundi, dhe situata është më shumë se sa alarmante kur bëhet fjalë për problemet ekonomike, problemet e emigracionit, problemet e pamundësisë për të po diskutojmë ne tani për sensibilizimin kundër drogës dhe trafikimit të bimëve narkotike, sepse jemi në sezonin. Tani imagjinoni varfërinë ekstreme që kanë zonat, imagjinoni mungesën e besimit për policinë e shtetit, sepse vim nga një situatë të mërshme, me ministra që janë marrë punë. Kauzat janë, ka njerëz këtu që kanë ardhur edhe pse janë të përmbytur, ka njerëz këtu që kanë ardhur për ndihmën ekonomike, ka njerëz këtu që kanë ardhur edhe pse dikush nga familjari i tij është akoma në burg se sa arrinte të paguante dot energjinë elektrike. Nuk do të harrojmë këtë, vazhdojmë, janë akoma njerëz në burg për këtë çështje, ndërkohë që shteti vetë vjedh qytetarët, sepse edhe rruga Kombit është një mënyrë për ta vjedhur qytetarin. Se më thoni mua nëse ka një arsye për ta pasur tarifën shumë herë më të lartë, 5 euro, ku ndërkohë që edhe kosta e mirëmbajtjes është 4 herë më e ulët e vlerësuar nga firma të specializuara që bëjnë një vlerësim të kostos për mirëmbajtjen. Prandaj nuk ka ku shkon më, dhe kjo është një mënyrë për të vijuar një protestë që tek njerëzit në shtëpitë e tyre ka kohë që ndodh. Ka kohë që ndodh, por kjo është një mënyrë organizuar që njerëzit vetë kanë gjetur për ta bërë. Dhe pse jo? Ne duhet jemi këtu për ta mbështetur këtë kauzë. Politika ka detyrë ta bëjë këtë, dhe kushdo që bashkohet kauzës është me kauzën e njerëzve, është me të drejtën e tyre. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Xoj. Manjola, ndërkohë në radhët e qytetarëve flitet për qytetarë të thjeshtë që kanë dalë protestojnë, janë antarë të Partisë Demokratike, dhe si është atmosfera në radhët e tyre? Çfarë ke komunikuar me ta? Atëherë, ne po bëjmë dhe një panoramim, le të themi, të prezencës së qytetarëve dhe në anën tjetër të, le të themi, opinionet të cilat ne kemi shkëputur nga deputetët të Partisë Demokratike apo të Lëvizjes Socialiste për Integrim, pra të opozitës së bashkuar. Qytetarët janë ata që unë kam parë që në orën 10, sigurisht që unë nuk i njoh, por i kam parë këtu të grupuar me qëndresën e tyre, dhe në anën tjetër edhe deputet të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Zonja Çupi, kjo është një protestë qytetare, vazhdimisht në të gjithë edhe opinionet që kam marrë me kolegët tuaj, ju jeni në mbështetje. Patjetër. Në fakt, kam edhe një lloj situate të tensionuar, le ta them, tensionuar. Jo, nuk është situatë e tensionuar. Asnjë qytetar s'është prekur nga tensioni. Nuk ka asnjë lloj tensioni, s'është e vërtetë, dhe nuk jam dakord me këtë konstatim. Janë gjithë qytetarët në mbështetje njëri tjetrit, ne deputetët jemi në mbështetje të qytetarëve që kemi marrë vota, dhe qytetarëve cilëve ju ka ardhur laku në fyt nga varfëria. Varfëria nga korrupsioni, nga mungesa investimeve, nga mungesa shkollave, nga mungesa çerdhave. Këto kanë qytetarët, nga taksat e larta, nga trari që është vendos qytetarëve në Kukës dhe është vendos fakt gjithë shqiptarëve. Nuk ka asnjë lloj incidenti, të paktën këtu ku jemi në hyrjen e Milotit, mira qytetarë janë këtu, të gjithë zonave të veriut, që në gjykimin e gjithë shqiptarëve, në fakt zona e veriut është zona më e përsekutuar nga kjo qeveri. Mua zonja Demi më tha në fakt që ka edhe arsye të tjera, pra le të themi jo vetëm taksa, varfëria, skema ndihmës ekonomike. Emigrimi, mungesa e investimeve. Realisht, çfarë mendoni se i ka bërë këta qytetarë të jenë në këtë pikë, le të themi? E thash, laku në fyt. Këtu kjo është protesta e taksave të larta, e varfërimit të mëtejshëm, të skajshëm të shqiptarëve, e mungesës totale të përkrahjes nga kjo qeveri, sidomos zonave të veriut, dhe ajo që i vendos, po themi, finalizon këtë ngritje popullore të qytetarëve veriut, është taksa 5 euro e kuksianëve, e traut që vendos qeveria dhe ndan një herë mirë Kuksin, Hasin, Tropojën, në fakt gjithë veriun me kryeqytetin. Nga pyetur dhe qytetarët dhe nuk dinë në fakt kur do të largohen.
Realisht ju keni më shumë informacione. Qytetarët janë këtu, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që ne këtu mblodhëm me mira qytetarë që janë të pakënaqur nga kjo qeveri. Kjo është e rëndësishme. Sa do qëndrojmë? A do qëndrojmë gjithë ditën, 24 orë, një javë, apo deri sa kjo qeveri të largohet, ne këtu jemi. Sigurisht, trafiku, ne po ta shikoni, kemi qenë, sigurisht ndjese atyre që nuk janë pjesë e kësaj, por ne respektojmë protestën e këtyre qytetarëve që jemi këtu. Të tjerët kemi lënë zgjidhjen, ne nuk e shikoni makinë tu, asnjë makinë s'është bllokuar. Qytetarët kanë kaluar nga dhe ne kemi bllokuar një pikë në cilën nuk kemi pas asnjë lloj qëllimi për të bllokuar ata qytetarë që s'kan dashur të bashkohen kësaj proteste. Patjetër. Tashmë është bërë brendi i qeverisë që në çdo protestë Partisë Demokratike dhe të Opozitës kalon një ambulancë, megjithatë qytetarët e qëllimshme. Në të gjitha protestat që organizon Partia Demokratike kalon një ambulancë si rastësisht. Sot ishte ambulancë e policisë, me ato qytetarët që në krejt të sjellshëm e lejuam dhe ambulanca kaloi. Faleminderit juve. Çfarë ju ka bërë sot dilni protest? Unë dol në protest, jem baba 6 fëmijëve. Një varfëri e pap nga Kurbini jam. Një varfëri e papame. Nuk pyet kush, a jemi gjallë, a jemi dek. Keni punuar? Nuk kem ku të punem, toka balt, nuk hapen kanale, nuk ka asë rregull, nuk pyet kush, na ka bot dele, bakti. Punon dikush në familje? Tërnat mija i kam punë, sot më unem, hajde me shqip ekonominë më shpi, kam 6.000 me po ekonominë zero dhe në zero, ekonomia. Nuk dim ka të shkem, ma mirë vdesim të shkem në azil, e mos jetem në Shqipëri, se këtu në Shqipëri, ki mori kazanin, mori tepsin, e boni fashën e zezë Shqipërisë. Nuk japim dëmë. Punoni se nuk ka punë, nuk keni gjetur punë? Po s'kam punë kërkon. Mundësi fizike për punuar? Mundësi fizike kam, po s'kut punaj, s'ka kërkon punë. Nuk ka vend punë asë gjë, edhe nuk japim dëmë. Me dirama, nuk mosh, del atje, thot, do të largohem, thot, kur të vendason. Jo, kur i ka njerëz me majtë hunës. Ne ka majtë hunës, edhe kalu majnë e hunës. E dirama duhet të kuptoj gjithë këtë popull, gjithë këtë njerëzihi. E qartë, Manjola duhet të të falenderoj për gjitha intervistat dhe për raportime, duhet të shkojmë në një tjetër lidhje. Manjola duhet të ndërpresë, duhet të shkojmë në një tjetër lidhje direkte me kolegun Sonil Frashri, cili ndodhet në Çermë. Sonil, përshëndes, çfarë po ndodh konkretisht aty? Përshëndetje Gjoj, në fakt këtu në Çermë nuk ka kaluar ende asnjë ambulancë dhe përredhoj nuk është bllokuar ende asnjë ambulancë, megjithatë po të kalonte protestosët i kanë marrë masat në rrugën dytësore që ta lejojnë të kalojnë për të kryer emergjenca civile. Këtu jemi në momentet e fundit të protestës. Protesta sipas organizatorëve ka arritur qëllimin e saj, ka bllokuar për rreth 2 orë qarkullimin, aksi nga Lushnja deri në rreth rrotullimin që të çon për Rogozhin është diku rreth 15 kilometra, i cili tashmë është totalisht i bllokuar. Protesta do të vazhdojë edhe për pak dhe më pas organizatorët do hapin rrugën për qytetarët që duan të kalojnë. Unë pranë kam deputetin Ndrit Bradashesh, sekretari i përgjithshëm i LSI-s dhe koordinator i organizimit të protestat në gjithë Shqipërinë për Opozitën. Zoti Bradashesh, ai përmbushi pritshmëritë tuaja kjo protestë? E para, kjo protest ka arë si një thirrje e qytetarëve si fillimi qytetarëve të Kukësit, pasaj të gjithë Shqipërisë. Të jeni të bindur që sigurisht kjo protest e realizoi qëllimin e saj, sepse ne kemi qenë vendosur si opozitë për mos lejimin që kjo qeveri e krimit të organizuar, kjo qeveri cila është totalisht e kapur nga oligarkat, të mos jetë më në këtë vend, sepse kjo qeveri ka varfëruar çdo ditë më shumë shqiptarët. Sot dëgjojmë që flitet në parlamentin e Shqipërisë, jo të rriqim nga kjo taks, jo të rriqim nga kjo taks. Nuk ka asnjë lëshim për këtë qeveri. Kjo është qeveri e krimit organizuar, kjo është qeveri e oligarkisë. Kjo populli do vazhdojë të protestojë, sepse ne kërkojmë heqjen e taksës së rrugës së Kombit, kërkojmë heqjen e TVSH-s së biznesit të vogël, i cili është përfshirë në një skem tjetër më 1 prill, kërkojmë heqjen e trefishimit të taksës së banesës, kërkojmë hetim të plot për policat e inkriminuar dhe prokurorët cilët i kanë ndihmuar ato në gjithë këtë proces që ka kaluar vendi. Pra, e drejta e ajo që ka kërkon Opozita është një e drejtë legjitime e saj dhe ne jemi të vendosur më shumë se kur për vazhduar rrugën tonë dhe për krahur çdo qytetar në këtë rrugë, sepse kjo është qeveria e varfërisë, kjo është një qeveri cila i pin gjakun çdo ditë më shumë shqiptarëve dhe kjo është një qeveri që e kam thënë dhe në komisionet
përkatëse në parlament që i gjithë grupi parlamentar i kësaj partie shtet, i kësaj rlindje, ka vlerë ekonomike më të largë se taksa që vjetore që merr qeveria nga rruga e Komit. Janë 200 milion euro që qeveria do i marri nga ato banor për asaj takse. Pra dhe njerë kjo është një qeveri e cila e ka humbur komunikimin me qytetarët, e ka humbur besimin e popullit dhe ne do vazhdojmë rrugën tonë deri në largimin e këtij kryeministri, i cili ky nuk është më kryeministër i shqiptarëve. Ky është një kryeministër antikombëtar. Vendosja e taksës në rrugën e Komit për kuksianët është një taksë antikombëtare. Largon Shqipërinë nga Kosova, largon Kuksin nga Tirana. Ky është një kryeministër që provokon hapur shqiptarët dhe ne këtë gjë nuk do lejojmë. Megjithatë ju do vazhdoni betejën tuaj edhe në parlament apo jo, se sot nuk shkuat në parlament, po në javët të vijim do jetë betejë edhe parlamentare kjo? Ne do vazhdojmë betejën tonë për krah çdo qytetari. Kjo ishte thirrja e qytetarëve dhe ne u përgjigjem qytetarëve për të qenë prezente dhe për të suportuar. Ne do jemi atje ku na kërkojnë qytetarët, do jemi në parlament, do jemi kudo. Beteja jonë është në çdo rrugicë, është në çdo lagje, është në çdo bashki dhe në çdo qark të Shqipërisë. Ne jemi në krah të qytetarëve sepse shqiptarët po përjetojnë një të keqe kombëtare dhe kjo e keqe kombëtare ka ardhur nga ky kryeminist, ka ardhur nga Dirama. Sot këtu në kryqëzimin e Divjagos, por dhe në gjithë pikat e tjera shikoni nëna të cilët vajtojnë për djemtë të tyre që largohen dhe emigrojnë nga Shqipëria dhe këtë fatkeqësi ja ka sjell e Dirama. Megjithatë, unë do të bëj një pyetje sepse jam i bindur që edhe në diskutimin politik do të shtrohet si çështje. Këtu janë bllokuar qytetar, por ka dhe qytetar që presin të shkojnë në punë dhe nuk janë pothuajse dakord me këtë formë proteste. Ju do kërkoni mi kuptimin e tyre, çfarë ju thoni atyre? E para kemi kërkuar që të ketë rrugë alternative dhe nuk kemi bllokuar rrugët alternative. Shikoni këtu ka disa kalime alternative për të kaluar për të vazhduar aksin. E dyta kemi bërë thirrje çdo qytetari të hapet korsia e emergjencës nëse rast se ka një emergjent dhe tani që protesta është drejt fundit, i kemi bërë thirrje çdo qytetari që ashtu që të ndihmojnë në qarkullimin e lirë të mjeteve. Faleminderit. Po Gjoj, siç e tha dhe deputeti Brajmllari, protesta është në momentet e fundit, pasi parashikohet që rreth orës 12:05 ose 10 të mbyllet protesta, qytetarët me vullnetin e tyre do të ndihmojnë dhe në lehtësimin e qarkullimit për ta kthyer këtë kryqëzim në normalitet. E qartë, falenderoj për raportimin sonin, në fakt sikur se paralajmërove edhe ti, po bëhet gati për mbyllja e protestës, presim fjalën e kryetarit të Partisë Demokratike, zotit Bashe, cili do të bëj ndoshta një përmbledhje ditës sotme, por mund të kemi edhe një parashtrim të asaj që çfarë do të ndodhë në ditët dhe javët në vijim. Vëllezër dhe motra, zonja dhe zotri, ju përshëndes dhe ju përgëzoj nga zemra për praninë tuaj masive sot në ditën e parë të mosbindjes qytetare kundër padrejtësisë, kundër grabitjes, kundër një regjimi privat kriminal që burgos popullin e thjesht dhe liron kriminalët, kundër Edi Ramës dhe bandës së tij të oligarkëve dhe kriminalëve që grabitën mes natës prindrit dhe gjyshrit, djemt dhe bitë e Kuksit nga shtëpitë e tyre në shkelje flagrante të lirive dhe drejtave të njeriut, në dhurim të kushtetutës, i grabitën në kundërshtim të ligjit për të terrorizuar Kuksin, për t'i dhënë një shembull gjithë shqiptarëve që mos ngrenë zërin kundër padrejtësisë. Ky është Edi Rama që liroi Sajmir Tahirin, ky është Edi Rama që nuk arreston mafiozët dhe kriminalët dhe vrasësit nga abilajt tek balilajt me shok. Ky është Edi Rama
që liron banditët dhe vrasit nga burgjet për të dënuar votën e shqiptarëve, por arreston njerëzit e pafajshëm që protestojnë për bukën e gojës. Jemi sot këtu dhe anë mban Shqipërisë për t'i thënë se policinë e shtetit e ke kthyer në polici private, se prokurorinë e ke kapur politikisht dhe ke kthyer në prokurori private, se ke politizuar gjykatat, se ke kapur ekonominë me një grusht oligarkësh, se ke blerë po blerë shumicën e medjave, por ky nuk është asgjë tjetër përveç se fundi i diktaturës krimit, sepse popullin nuk e blen dot, nuk e nështron dot, nuk e shantazhon dot. Shqiptarët janë ngritur dhe do të qëndrojnë derisa të largojnë këtë regjim kriminal. Opozita është në krahun e njerëzve thjesht. Opozita dhe Partia Demokratike dhe gjitha aleatët tanë nuk kanë asnjë detyrë më të shenjtë se sa tje në krahun e njerëzve thjesht, në krahun e kuksianëve të grabitur padrejtisht. Kërkojmë lirimin e të 11 personave që mbahen padrejtisht në burg. Burgu duhet jetë për kriminalët, burgu duhet jetë për vrasit e trafikantët, burgu duhet jetë për ministrat e korruptuar dhe pushtetarët e korruptuar, dhe jo për njerëz të thjesht. Kërkojmë heqjen e taksës së rrugës kombit, një herë mirë për gjithë shqiptarët në Shqipëri dhe në Kosovë. Kërkojmë në emër të sipërmarrësve shfuqizimin e TPSH-s kriminale që po mbyll dhe shkatron mijëra biznese. Jemi në krahun e tyre në protestat që kanë paralajmëruar që nga ulja e qepenave dhe aktet e tjera të mosbindjes civile. Jemi në krahun e vjetra, mijëra familjeve që është hequr me të drejt ndihma ekonomike duke i lënë në mes 4 rrugëve. Por mbi të gjitha jemi këtu për t'i thënë ndal një regjimi kriminal që fut në burg popullin dhe liron kriminalët. Ky është reagimi i popullit që nuk pranon, refuzon dhe nuk do të pranoj më grabitjen dhe padrejtësit e një shteti të privatizuar dhe të kriminalizuar nga Edi Rama. Unë dua t'i falenderoj qindra mijëra shqiptar që u bën pjesë e kësaj proteste. Jo vetëm këtu në këtë shesh, por po kështu në Milot, në Çermë të Lushnjës dhe në Bradashesh. Një falenderim kam për të gjithë qytetarët që kanë qëndruar me ne për 2 orë me radhë në automjetet e tyre pa i rënë një herë buris. Ky është solidarizimi një populli tërë. Solidarizimi një populli tërë i cili refuzon autokracin kriminale të Edi Ramës. Ne nuk gënjemi, populli nuk gënjet. E ka dëgjuar shpesh herë Edi Ramën që kur i ka punët ngusht, bën sikur tërhiqet dhe pastaj godet pabesisht pas krave. Liro 11 kuksianët, hiqe rrethimi policor nga kuksi, hiqe taksën e rrugës kombit, anulloje koncesionin e rrugës kombit. T'i japim fund padrejtësisë, t'i japim fund grabitjes. Është rruga e drejtë dhe rruga e vetme për shqiptarët e shpërfillur, të varfruar dhe të goditur për interesat e Edi Ramës dhe një grushti kriminalësh dhe oligarkësh. T'i japim fund dhe të ndërtojmë së bashku standardet europiane, është rruga e vetme për ta çuar Shqipërinë në Europë. Unë ju falenderoj nga zemra dhe ju garantoj se unë, Partia Demokratike, e gjithë opozita e bashkuar, është e do tjetë në krahun tuaj. Ky është vetëm fillimi i përgjigjes popullore kundër regjimit padrejtësisë, kundër regjimit privat dhe kriminal. Ne do ta çlirojmë shtetin nga kjo bandë kriminale
ne do t'ja kthejmë institucionet e shtetit qytetarve, ne do t'i kthejmë drejtësinë e pakapur politike qytetarve, ne do t'i kthejmë policinë e privatizuar nga kriminalet dhe Edi Rama qytetarve. Zbashku do t'i kthejmë shpresën çdo shqiptari për një Shqipëri të drejtë, të zhvilluar dhe të sigurt. Zoti e bekof Shqipërinë, Zoti i bekof shqiptarët. Ishte fjala e kryetarit Partisë Demokratike Zotit Basha, i cili ka lajmëruar kështu pak a shumë mbylljen e protestës shoqëruar nga himni kombëtar, të cilin po e dëgjojmë edhe në këto momente. Ndërka që mbetemi në pritje të fjalës kryetares së LSI-së, zonjës Monika Kryemadhi, e cila do të jetë në fakt në Bradashesh, në Elbasan. Shojmë, po përgatitet pra edhe zonja Kryemadhi t'japë deklaratën e saj. Shojmë gjithashtu demokratin Edmond Spau pranë saj, deputeten demokratet Korçës, Valentina Duka, deputeten Kejdi Mehmetaj. Ndërsa është mbyllur protesta në Vorë, patëm gjithashtu më herët një lidhje nga Lushnja, ku gjithashtu u njoftua mbyllja paqësore e protestës, ndërsa presim fjalën e zonjës Kryemadhi. Erdhën dhe protestuan dhe ju përgjigjën thirrjes së qytetarëve kupsian për t'i treguar edhe një herë qeverisë krimit, qeverisë drogës, qeverisë që i pinë gjakun shqiptarëve të varfër, që ata nuk kanë vdekur. Shqiptarët janë të gjallë, shqiptarët vërtet janë të lodhur nga varfëria, por shpirtin dhe zemrën nuk ju a lodh dot Edi Rama. Kështu që dita e sotme ishte një ditë për t'i treguar atij dhe klikës tij që nuk i ndal dot shqiptarët në rrugën e protestës, dhe jo vetëm kjo, por që ai nuk mund të gëzojë, dhe jo vetëm kjo, por që ai nuk mund të gëzojë dot gjakun dhe kafshatën e fundit të fëmijëve të shqiptarëve. Edi Rama sot mori një mësim shumë të mirë, por ky është vetëm fillimi i fundit të tij. Ai e di shumë mirë sepse po nuk u tërhoq nga taksa e rrugës Kombit, po nuk liroi djemt kuksian, po nuk hoqi TVSH-n për biznesin e vogël, po nuk riktheu në listën e ndihmës ekonomike mbi 20.000 familje, po nuk hoqi taksën e pronës, po nuk uli çmimin e ujit, e të gjitha taksa që po i marrin shpirtin shqiptarëve çdo ditë dhe më shumë, për të pasuruar dhe për të fryrë xhepat e tij dhe të oligarkëve të tij, kjo protestë nuk do ndaloj. Nuk do ndaloj sepse nuk do të ndalojnë më shqiptarët. Shqiptarët nuk kanë më asnjë arsye dhe asnjë mundësi më shumë për të mbijetuar në këtë varfëri që ai ka instaluar. Ai ka instaluar varfërinë e shqiptarëve, po instalon dhe varfërinë e shpirtërore. Kështu që nuk mbetet gjë tjetër veç se tërheqja nga rruga ku ka hyrë dhe të largohet një orë më përpara nga efet e tij të përfshirjes dhe të uzurpimit, jo vetëm të shtetit, të drejtësisë dhe të policisë, por të largohet dhe nga tavolinat e shqiptarëve që kërkon t'ju rrëmbej dhe kafshatën e fundit të dorës. Ka përmbushur pritshmëritë protesta e sotme, të paktën këtu në Elbasan? Protesta e sotme ka përmbushur pritshmëritë tona duke parë reagimin qytetar, ku njerëzit vetëm për një ditë e kanë kuptuar dhe janë përgjigjur thirrjes të kuksianëve. Protesta e sotme e ka përmbushur në gjithë Shqipërinë pritshmëritë, sepse po të shikojmë edhe lotët e krokodilit Edi Ramës në parlament, që vetëm në momentet e frikës i dalin dhe i funksionojnë, ka arritur pritshmëritë e saj. Por ky është, tash siç më përpara, është vetëm fillimi i fundit të tij. Nëse ai nuk tërhiqet nga të gjitha zullumet e tij që ka bërë, ne nuk do të ndalojmë. Ne nuk kemi bllokuar rrugët për shqiptarët, ne kemi bllokuar rrugën e drogës Edi Ramës për të çliruar rrugën e kombit shqiptarëve drejt BE-s. Cili është organizimi i radhës që do të bëjë LSI? Hap pas hapi. Kjo nuk është organizimi LSI-s as i Partisë Demokratike, kjo është organizimi i qytetarëve. Tashmë politika ka ngelur në duart e qytetarëve. Unë dëshiroj të falenderoj qytetarët e dy qarqeve
të cilët në harkun e 24 orëve me organizimin e tyre arritën të zhvillojnë këtë manifestim masiv, i cili synonte spari të jepte mesazhin e përkrajes e të qenurit bashk me qytetarët e Kukësit, të cilët u ngritën kundër regjimit narkotrafikant të Edi Ramës, por së dyti për të treguar që durimi i tyre ka sosur, që gjendja ekonomike e vendit është e rënuar, që qytetarët janë pa punë, pa ndihmë ekonomike, pa të ardhme, që e vetmi alternativë që ju ka ofruar Edi Rama është të ikin masivisht me mira në emigracion. Por mesazhi që ai duhet kuptoj është që ne dëshirojmë të jetojmë këtu në Shqipëri. Ne nuk do t'ikim. Ne duam një qeveri më të mirë, e cila të punoj për qytetarët, të krijoj mundësinë dhe të hapi vende pune këtu, që ne të ndërtojmë të ardhmen tonë këtu, së bashku me fëmijët, me nipat dhe me mbesat tona. Kjo është rrugë. Kjo është një rrugë pakthim. Sot i dham mesazhin e parë. Besoj se ka pasur sy dhe vesh për të parë dhe dëgjuar. Në ditët dhe javët e ardhshme, rezistenca jonë do të jetë shumë e ashpër derisa të arrijmë objektivin që ta shporrim të keqe nga Shqipëria. Ai duhet të ikë nga Shqipëria dhe jo shqiptarët. Ne kemi vendin tonë këtu dhe do të jemi këtu për një vend më të mirë, për një demokraci më të mirë. Faleminderit dhe mirupafshim të gjithë në manifestimin e ardhshëm. Mirë, ndoqëm edhe fjalën e zotit Spau dhe të kryetarës LSI-s zonjës Kryemadhi. Falenderim edhe për mediat nga zonja Kryemadhi. Mirë, paka shumë ka qenë një fjalim i ngjashëm nga përfaqësuesit politik. Kjo protestë cilësohet si piknisja e largimit të Edi Ramës nga posti i kryeministrit. Kemi parë drejtuesit e opozitës të shprehen se kjo është një protestë qytetare, cila do të mbetet e hapur në fakt për kauza të tjera gjatë ditëve, edhe pse nuk është specifikuar asgjë se çfarë do të ndodhë. Ka qenë një ditë e mbushur me zhvillimet shumëta, sikurse kemi përsëritur vazhdimisht, megjithatë nuk janë shënuar incidente të rënda, përveç se disa djegje gomash apo përplasje të lehta me oficerët e policisë. Jemi në pritje të tjera zhvillimeve, ndoqëm më herët seancën parlamentare, e cila në fakt filloi me bojkotin e opozitës, ndoqëm fjalën e kryeministrit Edi Rama për një çështje e cila ka krijuar debatin kryesor politik. Aktualisht protestuesit janë duke u shpërndar në mënyrë paqësore. Shohim që ka nisur të rifilloj edhe qarkullimi i automjeteve në mënyrë të qetë, sikurse thash nuk ka patur zhvillime apo incidente të cilat të kompromentonin qasjen e një proteste paqësore. Megjithatë, për të theksuar është fakti se asnjë protestë nuk ka patur lejen e nevojshme nga autoritetet. Duke komentuar diçka të tillë, kryetari i opozitës zoti Basha u shpreh se kjo është një protestë e qytetarëve dhe se asnjëherë nuk do të marrë leje për protesta të tilla. Mbetemi në pritje të tjera deklaratave, në mos gaboj do të ketë një prononcim edhe nga zoti Luan Rama nga Lëvizja Socialiste për Integrim, megjithatë mbetemi në pritje të cilat do të jenë veprimet e tjera të opozitës. Sikurse thash, ka patur edhe reagim nga ana e qeverisë. Kryeministrin Edi Rama kemi parë disi më të tërhequr në raport me banorët e Kukësit, të shprehur se për individët që janë përdorues më të shpeshtë të këtij aksi kombëtar, sigurisht do të ketë një ulje të tarifës, megjithatë nuk ka ende asnjë shifër konkrete apo metodë se si do të kryhet diçka e tillë. Ndërkohë debati më i madh është se çfarë ndodh me pjesën tjetër të qytetarëve. Është 5 euro një tarifë e pranueshme prej qytetarëve shqiptar nga të dyja krahët e kufirit. Sikurse thash, shpërndarja e protestuesve po ndodh në mënyrë paqësore.
ka një largim të qetë drejt zonave të tyre. Ndërsa mbetet të shihet se çfarë do ndodhë më tej me të dyja kahet politike. Mirë, do të zhvendosim me pamje direkte nga seanca parlamentare, ndërkohë që jemi në pritje të një deklarate për mediat nga raporteri për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, zoti Knut Fleckenstein. Ndërkohë jemi në pritje të nisjes së seancës parlamentare, një seancë që ka vijuar pa praninë e partive opozitare. Një seancë pra ku ka patur fjalime nga përfaqësuesit e maxhorancës. Ka nisur seanca parlamentare, do të zhvendosim me pamje direkte atje. Hapet votimi. Gjermeni, Gjetani. Gjetani, Gjermeni, nuk janë. Hiqni kartelat, ju lutem. Atëherë 75 veta prezent. Filloj me rezolutën për vlerësimin e veprimtarisë së Komisionerit për drejtat e informimit dhe mbrojtjes së dënave personale për veprimtarinë e vitit 2017. Një votim elektronik, votimi i hapur. Hapet votimi. Mbyllet. Bushati i votuar. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Miratohet. Vazhdojmë me projekt ligjin për një ndryshim në ligjin numër 9867, datë 31 i pari 2008, për përsaktimin e rregullave dhe procedurave për tregtimin ndërkombëtar të llojeve të rrezikuara të faunës dhe florës së egër së ndryshuar. Hapet votimi me elektronik parim. Mbyllet votimi 75 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Miratohet parim. Kalojmë nën për nën. Për nënin 1, pro, kundër, abstenim. Miratohet. Nëni 2, pro, kundër, abstenim. Miratohet. Kalojmë votim tërsi, hapet votimi elektronik. Mbyllet votimi 75 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Miratohet. Kalojmë